Mirëmëngjes nderuar miq, ako jemi sërish së bashku për të filluar një tjetër javë, për të filluar një tjetër takim këtu në Dita Jonë, si për herë nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Alona Minga. Mirëmëngjes edhe nga unë Blendi Sale, mirë se keni ardhur në Dita Jonë zonë sotrin. Sot është e hënë, fillim jave, data 17 qershor. Këta janë disa prej titujve kryesor të temave që do të prekim sot në program. Opozita parlamentare ka gjetur zërin e saj në Kuvendin e Shqipërisë përmes disa deputetëve të cilët mbajnë qëndrime kritike ndaj dy krave dhe kastës së zakonshme politike. Ralvioni është njëri ndër këta zëra i cili vazhdimisht kërkon nga foltorja e Kuvendit hapa konkret dhe jo fjalë boshe lidhur me ndryshimet në kodin zgjedhor. Për të folur mbi situatën në të cilën gjendet vendi dhe angazhimin e opozitës parlamentare, ne kemi sot në studio pikërisht deputetin Ralvioni. Machine learning është termi anglisht që përdoret për makineritë kompjuterike të afta të mësojnë përmes inteligjencës artificiale dhe përvojave të punës pa u programuar nga njeriu. Machine learning sot fokusohet tek zhvillimi i programeve dhe aplikacioneve të cilat mund t'i përdorin vetë të dhënat që u vjen në dispozicion për të mësuar prej tyre. Geron Taçi, rubrikës #, do të vijë sot si çdo të hënë për të na treguar disa gjëra mjaft interesante lidhur me kompjuterat që mësojnë dhe përmirësohen vetë. Gjotër mi presim në studion e Dita Jonë, producenten e politikës në A2 CNN, Merita Haklaj, me cilën edhe sot do të flasim mbi zhvillimet që pritet të ndodhin gjatë kësaj jave të re. Reagimi i pritshëm i ndërkombëtarëve për të devijuar palët nga një konflikt i mundshëm në datën 30 qershor është sot në fokusin e bisedës sonë, bashkë me të tjera zhvillime natyrisht që vijnë nga politika. Një qendër e re solidariteti po nis të ndërtohet në kryeqytet. Fokusi është tek shkolla profesionale për të ndihmuar të rinj që të gjejnë veten në një kohë kur shumë prej tyre shohin shpresë jashtë kufive të Shqipërisë. Pikërisht në këtë kohë kur duket si zgjidhje emigrimi, një njerëz si Arber Hajdari ka një tjetër alternativë, një mundësi më të mirë për ta parë të ardhmen ndryshe. Kur do të jetë gati dhe çfarë përmban ky projekt për te godinës së shkollës, ne kemi ftuar sot Arber Hajdarin nga Fundjavë Ndryshe për të na treguar. E pra këtu janë disa prej temave që do të trajtojmë sot në emisionin e sotëm, pra që pa do të varojmë nga politika, nga angazhimi social, pse jo edhe nga gjithçka tjetër, nga teknologjia, dhe jeni të mirë pritur të na ndiqni si për herë këtu në program. Dhe cila është pyetja që ne kemi vendosur në Facebook? Sot ka të bëjë pikërisht me bamirësinë, pra Arbi do të jetë pak më vonë me ne, ju e dini, nga Fundjavë Ndryshe dhe shumë gjëra të tjera, ka qenë fokusi i tij pra bamirësia, po ne pyesim edhe për ju, edhe për ne. Të bësh bamirësi sot është më e vështirë apo më e lehtë? Po, është pikërisht kjo pyetja që u hedhim në faqen tonë në Facebook të A2 CNN dhe duam dim opinionin tuaj. Na shkruani dhe ne ndërkohë do t'i përgjigjemi gjatë programit tonë. Duam të dim dhe këndvështrimin tuaj pra në lidhje me këtë temë, në këto ditë që duket sikur është më e lehtë ndoshta deri diku sepse edhe mundësitë janë më të mëdha, por pse jo edhe më e vështirë se ka dhe njerëz të cilët janë mbledhur në atë le të themi në atë rrethin e tyre të ngushtë, në bazë se nuk shikojnë shumë për te nëse çfarë do, dhe njerëzit që kanë vërtet nevojë për ndihmë apo jo. Është vërtet, është diçka. Njerëzit duan të japin, njerëzit janë bujar, por ndonjëherë është edhe vështirë në kuptimin që ti do që ta bësh të lehtësisht. Shikoja për shembull në botë tani shumë njerëz bëjnë bamirësi përmes kartës kreditit, thjesht duan të japin atë numrin dhe të japin para, po pa hyrë në të tjera ndralla e gjëra të tilla, kështu që si të bësh njerëzit të mundshme në mënyrë që të durojnë, ky është një çelës për organizatat që merren me bamirësinë, po ne ju pyesim sot pra, nëse ju e gjeni më të vështirë apo të lehtë për të bërë bamirësi për të dhuruar pra në ditë si këto. Shumë mirë. Pra presim opinionin tuaj në faqen e A2 CNN-it në Facebook. Por ne ndërkohë le të fillojmë siç fillim për herë në programin tonë. Duam t'ju japim një flesh të parë informativ dhe jo vetëm informativ, por sportiv, në lidhje me motin e gjitha si këto, por e startojmë si për herë ditën tonë me kolegun Erion Dushi, i cili është në linjë të drejtë për drejtë. Mirëmëngjes Erion. Si ishte fundjava jote nëse mund të pyesim? Po, ishte këndshme, duke pasur parasysh që ne kishim një mbledhje si staf, ajo ishte shumë e bukur si pjesë e fundjavës, ndërkohë që dje gjithë ditën në lajm. Gjithë ditën në lajm, po ka qenë të dielën në lajm. Tani jeni gatshëm, do të thënë je gati, nuk jemi si mbas një fundjavë që ke nevojë për masazh për të filluar punën. Je gati se je i stërvitur nga e diela. Jepi. Faleminderit. Mirë, fillojmë. Gazetari gjermani të përditshme Bild, Peter Tiede, paralajmëron të tjera përgjime që sipas tij faktojnë mashtrimet me zgjedhjet në Shqipëri, të cilat do të publikohen sot pasdite. Në fillim të muajit, tabloidi gjerman publikoi përgjimet me Astrid Avdylajt, pjesë e grupit kriminal të Shijakut, me kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dako, si dhe zyrtar të tjerë të administratës në këtë qark. Përgjimet që kanë dalë nga organi i prokurorisë paraqesin ndikimin e bandës së Avdylajve që nga emërimet dhe shkarkimet në administratën lokale, caktimin e kandidatëve për deputet
sinqeritet, madje dhe për angazhimin e tyre për të surprizuar kryeministrin për një rezultat të pastër në favor të socialistëve në zgjedhjet e 2017-s. Kryeministri Edi Rama ishte dje në juglindje të vendit ku tha se opozita doli nga parlamenti dhe nisi protestat për bllokuar rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian nga frika e reformës në drejtësi. Rama tha se drejtësia do të ndëshkojë zyrtar e zyrtar duke sulmuar përsëri Berishën, Metën, Bashën dhe Kryemadhin. Lulëzimi hap një vendin si do hidhe, mu hodhi Ilir Meta. Zbuloi të gjithë të plan destruktiv. Ideatorët dhe frymëzuesët e cilit janë Sali Berisha dhe Ilir Meta, ndërkohë që lulëzimi është një kukull që është mësuar t'i marrë gjërat qyll, e s'di që thotë, s'di që kërkon, sepse është dembel, tani unë e njoh. Kam shok. Është dembel, është llafazan, është dhe gjumash. Shiko se të del një gjarë. Lulzim Basha reagoi në Facebook duke shprehur se Edi Rama ka javë që bredh në për Shqipëri duke ngjallur panike, duke kërcënuar me degje të vendit dhe burgosje të gjithë opozitës. Kam një lajm të keq për të, tha Basha. Shqipëria nuk do digje dhe opozita nuk trembet. Fundi i tij dhe i veglave të tij qorre në Kovend, qeveri, polici, prokurori është i pashmangshëm, Vion Basha dhe thot ndër të tjera se dua të shtoj të gjithë bashkëqytetarëve të mi se duhet të jenë të sigurt. Asgjë e keqe nuk do të ndodh Vion ai. Edi Rama do të ikë dhe të vetmit që do të marrë me vete do të jenë mercenarët e tij të korruptuar dhe të lidhur me krimin, përfundon kreu i opozitës. Ndërkohë Financial Times i kushton një shkrim të gjatë Shqipërisë, reformës së saj në drejtësi dhe krizës politike aktuale. Artikulli i prestigjozes londineze nis me dosjet e shumta të akumuluara në gjykatën e lartë, mbetur vetëm me 2 antar, e cila më shumë i ngjan një depoje sesa një gjykate funksionale. Financial Times u referohet disa burimeve në Bruksel, kur thotë se nëse vendimi për Shqipërinë nuk ndahet nga ai për Maqedoninë e Veriut, shanset për vendin tonë do të ishin më të mëdha. Gjykata e Elbasanit vendosi të lirojë nga qelia antaren e bordit të AMA Suela Sula dhe ish inspektorin e këtij institucioni Izmir Hajdarit arrestuar gjatë operacionit policor Krasta. Ata do të jetohen në arrest shtëpie si të dyshuar për përfshirje në korrupsion gjatë licencimit të kablorëve, një prej të cilëve një antarit të fisit Çapja. Aferat e dyshuara korruptive të zyrtarëve të AMAs dhe të sektorit privat u zbuluan gjatë përgjimeve të kryera për llogaritë e hetimit të 3 ngjarjeve të vjetra kriminale të ndodhura në qytetin e Elbasanit. Për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britaninë e Madhe akuzohet se Irani është ai që ka vendosur minat, por tani më edhe Arabia bën të njëjtën gjë duke akuzuar atë drejt për drejt për vendosjen e minave në anijet naftmbajtëse norvegjeze dhe japoneze në Oman. Fakt është që Arabia dhe Irani kanë qenë në një luftë të përhershme verbale me njëri tjetrin, por kjo ngjarje i ka dhënë mundësi të thellojnë tensionet mes tyre. Në Amerikë, ndërkohë Kongresi po mundohet të bllokojë presidentin Donald Trump për të mos vijuar më tej me situatën dhe i kërkoi të mos i shes me armë Arabi Saudite dhe Emirateve. Nga frika një sulmi ushtarak mes palëve, madje shkoi më tej, duke bllokuar fondet ushtarake në mënyrë që Trump të mos vendos sulme ndaj Teheranit, paqë nevoja e miratimit nga ana e Kongresit. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshi. Faleminderit Erion, do të kemi mundësi të lidhemi sërish së bashku. Mirë, siç thamë, është bloku i parë informacioneve të dobishme për të filluar një ditë ashtu siç duhet dhe për të filluar një ditë ashtu siç duhet. Të duhet një informacioni kryesor që ta sjellë Erion Dushi, të duhet dish për shkakun se si do të jetë moti në këtë mëngjes, e gjatë ditës për ditën e sotme, këtë e bën Tanja Porja këtu tek ne, kështu që ja, ku e kemi zonjën Zotrin, ta takojmë së bashku dhe të shikojmë se si do të jetë moti për sot. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes, në fakt pas një fundjavë goxha të nxehtë për të gjithë neve, sot nisi shpresë për një freskim të kushteve të motit dhe konkretisht gjatë pjesës së parë të ditës do të ketë dominim të kthjellime në të gjithë territorin shqiptar, ndërkohë duke afruar orëve të mesditës kemi një fuqizim të vërtetësirave kryesisht në zonat lindore, në veri dhe në zonat lindore ku presim rrebeshje të përkohshme shiu, kjo gjatë orëve të mesditës dhe orëve të parë të pasdites, më pas gradualisht në mbrëmje kemi sërish kthjellim të kushteve të motit në të gjithë territorin shqiptar. Përsa i përket zonës ulëtërësirës perëndimore, ajo vjon të mbetet Bregdeti dhe një pjesë e mirë e zonës së ulët, do të mbetet edhe gjatë mesditës dhe pasdites kryesisht me kthjellime të shkurtra dhe verancëra të shpeshta por të pareshje. Përsa i përket temperaturave, ka patur një rënje të lehtë të vlerave termike në orët e mëngjesit, rënja do të jetë më e ndjeshme gjatë orëve të mesditës për shkak të prezencës së dukshme të verancëra në pjesë më të madhe të territorit, akoma më e ndjeshme rënja do të jetë në zonat malore ku pritet që
maksimumi të zbres në 30 gradë Celsius nga 35 në ditën e dishme. Pjesa tjetër e territorit do të vijojë me temperatura nga 32 deri në 35 gradë Celsius, nga afërsisht 39 gradë Celsius që shënuar në ditën e shtunë, që është dhe maksimumi deri në këtë moment e vitit 2019. Ky është informacioni për territorin shqiptar për ditën e sotme. Faleminderit Tanja. Mirë, shumë mirë, pak më freskët, gjithsesi ja vlen sepse është hënë, është ditë pune, kështu që nuk bën keq. Patjetër. Ka pasur gjëra për të diskutuar tani edhe lidhur me sportin. Zonja Zotrin do të takojmë edhe kolegun tonë Eral Kodeli, i cili do të na sjellë gjithë këtë informacion lidhur me fushat e blertat, marrim vesh se çfarë ndodh lart e poshtë për sa i përket sportit. Në një moment ja ku kemi edhe Eraldin. Erald, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Saulona, mirëmëngjes të gjithë miqve të Dita Jonë CNN. Do ta nisim me njëherë me atë që ishte edhe lajmi ditës në Itali. Juventusi më në fund ka zyrtarizuar emërimin e Maurizio Sarrit në stol. Italiani lë kështu Chelsea-n, pasi të dyja klubet rënë dakord për një kompensim për prishjen e kontratës. Sarri firmosi për 3 vite të ardhshme me Bardezin, që kanë si objektiv kryesor fitimin e trofeut të Champions League. 60 vjeçari u bashkuar londinezëve verën e kaluar, duke lënë Napolin dhe arriti vetëm një vend të tretë në Premier League, si edhe fitoren në Europa League. Italiani bëhet kështu i 9-ti trajner i cili largohet nga Chelsea prej periudhës ku Roman Abramovich mori drejtimin e klubit në vitin 2003. Te Juventusi, Sarri zvendëson Massimiliano Allegrin, i larguar pas këtij sezoni edhe pse fitoi titullin kampion, por nuk arriti të triumfonte në turneun e shumë dëshiruar dhe të sillte në Torino trofeun e Champions League-s. Nga futbolli ndërkombëtar do të spostohemi te një tjetër sport. Kampioni shqiptar i bilardos Eklend Kaçi ka siguruar një tjetër trofe të rëndësishëm në karrierë duke fituar turneun e lojës me 9 gur në Pongau Open 2019 të Austrisë, pasi mundi në finale gjermanin Joshua Filler me rezultatin 9-6. Një finale për titullin, por edhe për vendin e parë në renditjen e Euroturit. Me suksesin e tij, Kaçi arriti të mbetet lider në renditjen europiane pas një përballje që u përshkua nga specialistët si tepër cilësore. Nuk e di si arrita deri në finale duke fituar 4 ndeshje të vështira. Besoni apo jo, triumfova në turne edhe pse kisha 30 orë pa gjumë, shkruante Kaçi. Nëse do të kishte fituar, Filler do të më merrte fronin e Europës, por vazhdoj unë të jem numri 1. Kaq për këtë takim të parë me sportin. Blendi dhe Ulona, linja sërish për ju. Shumë faleminderit Eral për Tyson Fury që mbyll atje. Mirë, kishte bloku i parë, zonja Zotrin, me gjithë këtë informacion nga moti tek sporti dhe lajmet midis. Ne do t'i lëmë me kalendarin, tani të shikojmë se çfarë ka ndodhur në datën 17 qershor ndër vite, dhe kur të kthehemi do të kemi disa prej titujve kryesor të mediave online sot në mëngjes, bashkë me Ulonën do i lexojmë për ju e më pastaj Geron Tashi na bashkohet këtu për parë pak kompjuterat që mësojnë të mësojnë, është diçka shumë interesante, ndaj ju sugjerojmë këtë në hashtag për këtë të. 1885, në limanin e New Yorkut, mbërrin statuja e lirisë, e cila ishte një dhuratë për Shtetet e Bashkuara nga populli i Francës. Statuja, një figurë femre, përfaqëson Libertas, perëndeshën romake të lirisë, e cila mban një pishtar dhe një tabelë, simboli i ligjit, mbi të cilën është gdhendur data e shpalljes së pavarësisë së Amerikës, 4 korrik, 1776. Një zinxhir i këputur qëndron në këmbët e saj. Statuja është ikonë e lirisë, shenjë mikpritëse për emigrantët që vinë nga larg. 1940, 3 vendet balltike, Estoni, Letoni dhe Lituani, bien nën pushtimin e Bashkimit Sovjetik. 1944, Islanda shpallet republik. 1955, mjekët kryen transplantin e parë të veshkave në botë në një spital të Chicagos në Shtetet e Bashkuara. 1963, Gjykata e Lartë e Shteteve të Bashkuara kërkon heqjen e detyrimit për recitimin e vargjeve të Biblës dhe lutjeve të Zotit në shkollat publike. 1972, skandali Watergate, herët në mëngjes, 5 veta u arrestuan për hyrje në zyrat e Komitetit Partisë Demokratike, që ndodheshin në ndërtesën Watergate, kompleks zyrash dhe apartamentesh në kryeqytetin Washington. 3 prej tyre ishin emigrant kuban, një ishte kubano-amerikan dhe personi 5, James McCord, ish agent i CIA-s. Atë ditë personat e arrestuar u akuzuan për vjedhje, por të nesërmen u zbulua se McCord ishte bashkërendues për çështje të sigurisë në Komisionin për zgjedhjen e presidentit Richard Nixon. Më vonë,
u zbulua se qëllimi tyre ishte vendosja e pajisjeve të përgjimit në zyrat e partisë opozitare e Partisë Republikane të presidentit Nixon. 1980 lindi në Kaliforni Venus Williams, teniste amerikane. Por kontributin e saj në sport, ajo është renditur nga revista Times midis 30 legjendave të sportit të tenisit. Sërish së bashku tani, ë? Sërish së bashku, zonë zotrin, në Dita Jonë në ekranin e A2CNN, e ditë çfarë po më pëlqen. Është koha tani për të parë disa prej titujve kryesor të mediat online. Aulona do fillojmë me faqen e televizionit tonë, është A2CNN.com. Po fillojmë me faqen A2CNN.com dhe shikojmë në qendër të vëmendjes Meta, shfuqizimi i 30 qershorit, vendim kushtetues shumë solid, nuk do të ketë zgjedhje. Pra është kjo intervista që presidenti ka dhënë për Al Jazeerën dhe është zbardhur pra kjo intervistë edhe në faqen kryesore të A2CNN. Por ndër të tjera mund të lexoni protestë në rrugë kundër Ramës, debatet e ish deputetëve opozitar me policinë. Rama u sqarova me presidentin e Maqedonisë së Veriut. Ai përpiqet për vendin e tij, Meta jo. Mund të lexoni gjithashtu Financial Times, artikull për Shqipërinë, politika e brendshme, pamje jo të rishte për Bashkimin Evropian. Velia e 30 qershori, referendum, opozita bën protesta me iPhone 8. Gjithashtu mund të lexoni protestuesit që shoqërojnë Ramën nga bllokimi i rrugës në Korçë tek vendimi i gjykatës së Elbasanit. Burg për krerët e Partisë Demokratike në Librazh dhe Prenjas, Basha, vendim burracak. Mund të lexoni gjithashtu dhe gazetari Bild përgjigje të reja për mashtrimet zgjedhore në Shqipëri. Pra është ky shkrimi tjetër pra që vjen në A2CNN, është një lajm i cili vërtet ngjall dhe interes sepse flitet që ndoshta pikërisht ditën e sotme mund të dalin të tjera përgjigje pra pikërisht në gazetën Bild. Pra këto dhe të tjera mund të gjeni në faqen kryesore të A2CNN.com, mund t'i klikoni, mund t'i informoheni, mund të rishikoni mjaft nga kronikat dhe pjesë të programeve tona që transmetohen në televizionin ton pa haruar dhe të shkarkoni edhe aplikacionin e A2CNN për të qëndruar gjithmonë të informuar. Unë e kam. Edhe. Shumë mirë, atëherë do të dhe është shumë i mirë, ju rekomandoj me të vërtet. Atëherë shikojmë titujt tek Panorama shumë shpejt zonë zotrin, disa prej të fundit që ata kanë hedhur online. Paparazzi akuzuan si të lidhur me bandat. Deputetët bisedë të tensionuar me ministren Balluku. Janë deputetët Ilir Ndraxhi dhe Ergys Qyrbja, pra që janë parë në shoqërinë e deputetës Belinda dhe ministres Belinda Balluku disa ditë më parë gjatë jashtë parlamentit kur ka patur seancë. Vendi nuk është gati për antarësim. Kriza politike, krimi dhe korrupsioni, Rama flet për Al Jazeerën, pse nuk jemi ende pjesë e Bashkimit Evropian. Ndërkohë, luft pastrimit të parave është një citat nga Taulan Balla, i cili thotë ku vendi miraton paketën. Ndërkohë në një tjetër titull, Rama e ironizoi në miting, reagon Klevis Balliu, ti më 30 qershor do të bësh zgjedhjet e noc rrokut, thot Klevisi. Ndërkohë Meta për Al Jazeerën, qeveria po merr autoritet e shtesë që se lejon kushtetuta. Rama s'duhet të zhgënjehet me mua, kam pritur prej tij, thot Meta pra për median e huaj. Ndërkohë shtyrja e zgjedhjeve, Meta për Al Jazeerën, Rama dhe udhëheqësit e tjerë të vinë të bëjnë një marrëveshje, duhet dëshmuar kam përshtypjen se është duke folur pra për qetësinë e natyrisht edhe mençurinë që kërkohet nga liderët. Ndërkohë nga Nano tek Berisha, si prokuroria heton krye opozitarët, është një tjetër titull dhe i fundit tek Panorama, nis ndërtimi i 4 pallateve në kurorën e gjelbër në Durrës, reagon Berisha, masakër e Gjush Abdylit para dorëzimit të mandatit, është çfarë lexojmë të fundit tek gazeta Panorama Online sot mëngjes. Mirë, ndërkohë ne ecim më tej dhe jemi me një tjetër të përditshme, jemi tek Mapo dhe titulli kryesor të saj. Balla, luftë pastrimit të parave. Bardhi, po flet Taulant Jaris Beko. Ky shkrimi i parë, ndërkohë Meta flet për Al Jazeerën, nuk do të ketë zgjedhje më 30 qershor. Bild nuk ndalet, 2 shkrimet që tronditën Shqipërinë. Rama u sqarua, kryediplomati i Maqedonas, na ndani nga Shqipëria. Rama për Al Jazeerën, Shqipëria nuk është gati për të hyrë në Bashkimin Evropian. Basha, kam një mesazh për Ramën, ne nuk të rriqemi, nuk friksohemi. Financial Times, reforma në drejtësi, shpresa e Shqipërisë për në Bashkimin Evropian.
Mund të lexoni ndërkohë dhe të tjera shkrime. Petrit Vasili thumbon Ramën, na e shpifi ky frikacak, apo Murizi u shkarkua, Sajmir Koreshi zgjidhet kreu i Partisë Demokratike në Lushnjë. Mund të lexoni ndërkohë dhe të tjera që vijnë nga politika. Rama ironizoi në miting, reagon Klevis Balliu dhe i kthen natyrisht përgjigje Ramës. Bashkimi Evropian ndamkos Rusin për dezinformim. Saljani publikon videon Rama braktiset edhe në Maliq. Bild nuk ndalet, dy shkrimet pra që tronditën Shqipërinë dhe gjykata la në burg zyrtarët e Partisë Demokratike, Basha, Rama punësit, vllavrasje. Pra këto dhe të tjera që shikoni kryesisht janë lajme që vijnë nga politika, mund të gjeni këtë mëngjes në faqen online të përditshme Smapon. Vazhdojmë atë. Shkojmë tutje tani, shikojmë të tjerë tituj zotrin sot në mëngjes, është koha për shqiptarja.com, shumë shpejt disa prej titujve atje. Meta, Rama dhe Basha të vinë në presidencë për një pakt politik. Juncker, ai nuk e di se çfarë bëhet këtu, është presidenti Ilir Meta pra që jep intervistën për Al Jazeera, siç e cituam edhe nga mediat e tjera pak më herët. Lirohet ish deputeti demokrat, burg për dy kryetarët që tentuan t'i bllokonin rrugën Ramës. Protestë me dy kishta edhe në gjykatë është titulli që lexojmë tek shqiptarja.com. Ndërkohë, operacioni Krasta, arrest shtëpie për gazetaren Suela Musta dhe Adem Boriçin, lihen në burg edhe 5 të tjerë pra, kanë marrë këta dy ish kolegë kanë marrë gjithashtu pra që thua trajtimin për të ndejur në arrest në shtëpi në vend se në qeli. Ndërkohë, konflikt në Bulqiz, dy vëllezër qellojnë me armë drejt makinës, plagoset 41 vjeçari, është një titull që vjen nga Bulqiza sot mëngjes. Kryetari i ri, PD-ja vendos një avokat pasues të Murrizit në Lushnjë, më kandidoi Basha, është çfarë ka deklaruar ai. Gjithashtu lexojmë mbaj mend. Opozita e kishte përgatitur skenarin për protestat e dhunshme në fund të 2018-s. Është një tjetër citim pra, edhe shohim në foto atje edhe zotin Rama e gjithashtu Nikol Lesi. Burg ku shpengon zgjedhjet. Basha Ramës. Opozita nuk trembet. Kjo është e fundit që lexojmë tek shqiptara.com, për tjerë tituj ju ftojmë që ta ndiqni në faqen e tyre pra, por shumë prej tyre të lidhur me politikën sot mëngjes. Mirë, vazhdojmë dhe ecim më tej në tjetër të përditshme dhe jemi tek Java News këtë mëngjes. Basha në prokurori për lobimin, Rama. Tani është i akuzuar, si do ta përballoj, pra është kjo pyetja që ngrihet si titull kryesor pra në Java News të mëngjes. Por mund të lexojmë gjithashtu. Zyrtarët e Partisë Demokratike në burg, Basha kërcënon gjyqtarët dhe prokurorët e Elbasanit. Rama ironi me Metën duhet t'ia ndalonte kafen turke fallxhores dhe doktorit. Balla në Selanik, kush nuk vjen të votojë në 30 qershor të bëj plazh në Durrës. Veliaj, Saliu, Luli, Mona dhe Iliri po bëjnë pazare për Shqipërinë te Gjiri i Lalësit. Rama në 30 qershor vendoset fati i Shqipërisë për 30 vitet e ardhshme dhe Veliaj nga Peza, më 30 qershor referendum të çojmë opozitën në shtëpi. Por ndërkohë mund të lexoni edhe të tjera opinione si nga Artur Ayazi, kujt i shërbejnë thirrjet e kryetarit të opozitës apo nga Merobaze, kush mund ta pranojë ofertën për të qenë pjesë e komiteteve të shpëtimit. Mund të lexoni gjithashtu nga Benandoni, Shqipëria kur demokratike pa transparencën e partive të saj, apo dhe nga Kreshnik Spahiu, 11 fakte pse Berisha nuk e lejon Metën të dekretojë një datë tjetër zgjedhjesh. Pra këto dhe të tjera opinione mund të lexoni në faqen online të Java News të mëngjes, ne ecim më tej. Okej, shkojmë tutje tani, shikojmë edhe disa prej titujve tek reporter.al. Lobimin në SBA, prokuroria ngre akuzë ndaj Lulzim Bashës, është lajmi pra i cili do të konkretizohet sot me vajtjen e kreut të opozitës në prokurori, siç është thirrur për të dëshmuar lidhur me akuzat e falsifikimit të dokumentave dhe pasrimit parave, siç akuzohet. Ndërkohë lexojmë nga rajoni, prokuroria e Kosovës mund të rihap çështjen e Vasfije Krasniqi Gudmanit, është një tjetër titull, pra është vajza e cila dëshmojnë Kongresin Amerikan pak kohë më parë, ne e pam dëshminë e saj të një përdhunimi që i kishte ndodhur gjatë luftës në Kosovë. Merkel risiguron Maqedoninë e Veriut për fillimin e bisedimeve për Bashkimin Evropian, është tjetër titull nga rajoni. E gjithashtu lexojmë sot tek reporter.al, skeda e pasurisë së deklaruar Esmeralda Keshi, drejtuese e prokurorisë në Dibër. Okej. Këta janë titujt tek reporter sot në mëngjes, ne shkojmë tutje për të parë titujin në një tjetër media. Po ecim më tej dhe vazhdojmë në tjetër media online dhe jemi tek Monitor dhe shikojmë dhe çfarë ka të bëjë me ekonominë ndërkohë. Banka Botërore, gati gjysma e ekonomisë shqiptare është informale. Hiqen deklarimet e biznesit në zyrën e punës, po detyrohen të punësojnë persona me aftësi të kufizuar. Kredit me probleme rriten sërish në prill, shtohen me 30 milion euro në 4 muaj. Mund të lexojmë gjithashtu bizneset që po mbyllen dhe ato që po lulëzojnë, pra janë të tjera shkrime, ndërkohë kultura financiare, shqiptarët marrin notë kaluese.
Bursa e energjisë, përfitim për gjithë lojtarët e tregut, menaxhohet risku i çmimit. Ndërkohë që mund të lexojmë dhe të tjera nga vendi, menaxhimi i rrezikut të energjisë hidrike të Shqipërisë, disa mësime nga përvoja ndërkombëtare. Përfundon pa nisur ëndra për bashkimin e Fiat me Renault, pra është një të shkrim që vjen tek Monitor, por mund të lexoni gjithashtu dhe të tjera analiza, për shembull kullat në Tiranë arrin në 4.000 euro metri katror, kush po i blen? Kërdia për shtëpi u zgjerua me 11%, huat e buta rrisin kërkesë për periferin dhe e fundit pastrimi i parave 3 masa për të mbyllur shtigjet. Pra, si shikoni analizat e biznesit, e ekonomisë dhe gjithçka tjetër që ka të bëjë me këtë, mund t'i gjeni në faqen e parë të Monitor këtë mëngjes, ne vazhdojmë më tej. Okej, do shkojmë tutje tani, shikojmë titujt që vinë nga Kosova tek koha.net, zonja Zotrin. Viktima dyshohet se u rra e pastaj u hodh jashtë veturës nga bashkëshorti. Është një titull nga një ngjarje që ka ndodhur në Kosovë. Një tjetër është ekspertët e huaj rekomandojnë mos akreditimin e 3 universiteteve publike në Kosovë gjithashtu. Nga PDK-ja dhe AAK-ja thumbojnë LDK-n për leshjet në përdeg. Ndërkohë Surer, pa pajtim mes Amerikës dhe Evropës nuk mund të ketë zgjidhje të çështjes së njohjes pra në Kosovë dhe Serbi. Gjilani ka humbur 400.000 euro në konteste gjyqësore, rrezikon miliona. Dhe e fundit, 2 pjesëtarë të komunitetit të Rom akuzojnë policinë se u rrahën në stacion, ndërkohë kjo e mohon pra që të ketë ndodhur. Këta janë disa prej titujve të koha.net. Sot mëngjes ne shkojmë tek cnn.com për një moment. Shohim edhe disa prej titujve që ndodhen në këtë faqe për një pasqyrim të shpejtë. Atëherë, masat e Hong Kongut bëjnë argumentin e tyre, pra e bëjnë atë të qartë dhe kjo shprehet përmes 2 milion njerëzve që kanë dalë në rrugët e qytetit për të protestuar kundër ligjit të ekstradimit në Kinën. Ky është edhe titulli kryesor tek CNN-i, pra organizatorët shpallin se 2 milion njerëz marshuan për të kërkuar që liderët e vendit të japin dorëheqjen për shkak të projekt ligjit që përgatitën pra të ekstradimit, i cili tani më është pezulluar. Ndërkohë, lexojmë të tjera pse një balancë e re është kthyer kundër tarifave që Trump ka vendosur me Kinën, është një tjetër titull nga ekonomia që gjem atje. Ndërkohë që Shtetet Bashkuara të Amerikës po peshojnë edhe opsionin ushtarak kundër Iranit, siç konfirmon edhe Mike Pompeo, pra në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që vajzat e ekipit kombëtar të futbollit amerikan kanë vendosur një tjetër rekord botror, është çfarë shohim në edicionin nga sporti në të djathtë të faqes lart. Këto janë disa prej titujve kryesor të CNN-it. Gjithashtu shikojmë se si Brazili ka hequr vizat me 4 vende të reja. Lexojmë nga ajo rubrikë që tek CNN quhet Rreth botës, ndërkohë që ka edhe një çarje e re për sa i përket udhëtimit global ajror në kuptimin e një risie, pra që është në qendër të faqes së CNN-it. Për më shumë ju ftojmë ta lexoni atje. Zonja Zotrin, ndërkohë që edhe Spice Girls kanë pasur një koncert, shikoj që janë atje në fund. Adele kishte vënë disa gjëra në Instagramin e saj lidhur me koncertin e Spice Girls, ai thoshte herën e fundit që isha në një koncert të tillë isha 10 vjeç dhe i ka ende idhuj. Po shikoj që ndërkohë në Notre Dame që nga kremtuar dhe mesha e parë që nga rënja e zjarrit, pra me sa duket ka filluar jeta, nëse mund ta quajmë kështu, në këtë vepër të jashtëzakonshme dhe po fillon të kthehet drejt normalitetit. Absolutisht. Bukur. Po keni shumë gjëra tek cnn.com, ju ftojmë për më shumë atje zonjë Zotrin dhe me këtë ne kemi mbyllur si thua pasqyrimin e disa prej titujve kryesor të medias online. Por në fakt me foto interesante ju lëm tani në këtë mëngjes për të parë se çfarë ka ndodhur në këto ditë dhe që reporterët e sjellin në qendër të vëmendjes dhe më pas do të ngelemi te kjo pjesa e bukur, te kjo pjesa që përpiqemi të kuptojmë gjëra që ndoshta na duken të pamundura, por që kanë filluar të bëhen realitet, sepse flasim për teknologjinë, flasim për tendenca për të sjellë teknologjinë më afër ditës sonte, përditshme sonte. Sot atë që quajmë machine learning, pra janë makina të cilat mësojnë, kompjuterat që mësojnë të mësojnë dhe që përmirësojnë vetë, pa kjo është e bukur, që ne rrim veçantë dhe ata janë gjithmonë e më të aftë për të na ndihmuar. Kjo është shumë e bukur. Do ta shikojmë. Gerondi na shpjegoi. Por ndjekim fotot të parë.
Në foto shumë të bukura. Ai panda që rinë në fund atje është shumë rehat në parkun e tij. Shumë. Po edhe ne jemi rehat zonja e zotëri, madje jemi mirë tani se do të bëjmë një bisedë interesante, çdo të hënë Geron Taçi afrohet këtu me ne në studio për të na shpjeguar mbi teknologjinë. Geri, mirëmëngjes edhe sot. Mirëmëngjes Geri. Dhe cila është me pak fjalë tema përpara se ndjekim kronikën që ke përgatitur? Sot do flasim për se si makinat mësojnë nga shembujt që njerëzit ju japin në mënyrë që të zëvendësojnë në proceset e punës, të zëvendësojnë dhe në shumë gjëra tjera. Dhe besoj do jetë një ardhmë shumë interesante. Dhe mbase mora spunto dhe nga pyetja që bëri Blendi ratën e kaluar që çdo bëjnë këta njerëz që ose do zgjidhin gjithë gjërat makinat. Kjo nuk ishte shumë e thjeshtë si përgjigje. Mirë. Unë kam parë Terminator 2-shin mbrëm, Sarah Connor na paralajmëron ta ai film për një të ardhme ku robotët marrin tokë. Po le të shikojmë nëse ka një opsion më të mirë, një alternativë më paqësore. Zotrin Geron Taçi ka bërë gati këtë material. Sa kohë mendoni se do të duhet që kompjuterat të bëjmë punën tuaj më mirë se ju? Makinerit e thjeshta dhe kompjuterat dikur kryenin veprime standarde në fabrika dhe ky proces quhej automatizim. Por sot ata mund të ulin avion, të diagnostikojnë kancerin apo të tregtojnë aksione në bursë. Jemi në pragun e një faze të automatizimit që nuk ka ekzistuar kurrë më parë. Në 2 dekadat e ardhshme, gjysma e vendeve të punës në Amerikë do të kryen nga makina apo programe kompjuterike. Sot, në epokën e informacionit, risia dhe progresi në teknologji po krijon gjithnjë më pak vende pune. Një gjeneratë e re makinerish pa shumë zhurmë po marrin terrenin e vendeve të punës. Këto makineri arrin që të mësojnë se si duhet të kryejnë funksionet e një zanati, madje edhe të marrin vendime, duke analizuar të dhënat që marrin nga njerëzit e duke u specializuar gjithnjë më tepër. Gjenerata e re janë makinat që mësojnë makineri dhe programe kompjuterike nëpërmjet sistemit të vetëmësimit, sistem ky ndërtuar nga algoritma, të cilat diktojnë se çfarë detyrash duhet të kryejnë për të arritur një qëllim. Po bëhen të afta dhe madje më të specializuara se njerëzit në profesione të ndryshme, që nga farmacistët, analistët, gazetarët e deri tek pjekësit e qofteve. Profesionet nuk do të zhduken brenda ditës, por do të kenë gjithnjë më pak njerëz që i kryejnë ato, por zhdukja e zanateve nuk mbaron me kaq. Njerëzit. E çuditshme, nga makinat, nga ndërtimi deri tek picat. Në të do dalim komplet jashtë përdorimit ne. Pizza al forno. E kishin bërë edhe kështu. Po pra, ishte një kompani franceze. Na trego pak në bërin gati të këtij materiali edhe po themi në hyrjen e kësaj machine learning si temë. Çfarë ka bërë ty përshtypje më shumë që të zhdukur me vërtet wow? Më dukur shumë interesante projekti i IBM-s, që është IBM Watson, që është një inteligjencë artificiale, po ka një ndryshim inteligjencë artificiale dhe machine learning, sepse inteligjencë artificiale mëson se çfarë veprimesh duhet kryejnë njerëzit, ndërsa machine learning mëson profesionet dhe eksperiencat e njerëzve. Dhe Watson ishte kombinimi të dyjave dhe arrin që të klonoj një profesion si për shumë profesionin e doktorit. Për shembull, duke gjykuar mbi eksperiencat e ndryshme që kanë mjekët mbi diagnostifikimin e kancerit, tashmë Watsoni arrin që të detektojë kancerin më shpejt se një doktor. Ose për shembull në sëmundjet e syve, ato të arrin të detektojnë problemet që mund të kesh në sy më shpejt se sa një. Po çfarë që bën Watsonin, po themi në planin e parë më të aftë se një doktor? Shiko, për të diagnostifikuar diçka. Për të marrë një shembull tjetër për të analizuar më mirë pjesën e mjekësisë. Ishte një kompani në Los Angeles e cila kishte ndërtuar një software që punonte mbi bazën e machine learning dhe kishte për qëllim të largonte menaxhimin e mesëm kompanive të ndërtimit. Dhe ky software çfarë bënte? Punësonte profesionistë lirë nëpërmjet internetit dhe studionte se si ata punonin dhe si do të zgjidhin problemin dhe pastaj mësonte nga eksperiencat e këtyre personave dhe nga mënyra se si ato kishin zgjidhur problemet dhe pastaj i zgjidhte vet. Në të njëjtën formë, Watson punon edhe në mjeksi. Në të njëjtën formë, për shembull, kemi edhe Google-in, i cili nuk është brapa me këtë gjë. Konkretisht mund ta hasnin për ditë tek përkthimet. Kur ne për shembull mundoheshim të përktheshim diçka nga Google-i në shqip, në fillim ishte pak problematike dhe nuk kuptoi. Por po ta shikoni sa vjen më shumë, duke mësuar nga eksperiencat tona, machine learning i Google ka arritur që të fillojë ta perfeksionojë përkthimin nga anglisht në shqip. Po mirë, Geri, kjo do të thotë që automatikisht kompjuterët apo diçka tjetër automatizuar do të jetë më saktë se sa vetë njeriu? Po, dhe ky është një problem social. Sepse për shembull parashikoj ka një studim që ishte bërë në vitin 2013 për vendet e punës në Amerikë
këto vende punë do të përgjysmoheshin, sepse gjysma e tyre do të zihen nga makineri apo programe kompjuterit të cilat në thelbin e tyre kanë machine learning. Në thelb janë më pak të kushtueshme se sa patjetër janë më eficientë. Domethënë praktikisht shembulli i software-it të kompanisë ndërtimit në Los Angeles pothuajse i përgjysmon kostot. Kështu që dal ngadalë. Patjetër, por nuk smuren, nuk mungojnë në punë, nuk kanë nevojë për siguracion shëndetësor apo për pension më vonë. Dhe më interesant është që mund të replikohen kollaj. Edhe mund të punojnë pafund. Nuk kërkojnë rritje rroge, po. Patjetër, gjitha këto gjërat janë të mira për ata që janë, po themi, në drejtimin e kompanive, pa janë këto të mira për, po themi, sistemin shoqëror, cilin e kemi lidhur se puna sot është në bazën e gjithçkaje. Ne disim mirë çfarë bën ti dhe prej asaj përgjigje që marrim, krijojmë një ide se kush është ky person dhe çfarë vlerë ka në shoqëri. Tani nëse ne bëhemi, po themi, të panevojshëm, mos u mbasim edhe ne vlerën që i kemi dhënë vetes. Tani ky ka qenë një problem që është hetuar filozofik pastaj, po. Po është hetuar që në 1970 në Kanada, kur u parashikua se që atëherë se çfarë do ndodhte me kompjuterat dhe me termin machine learning apo vetë mësimi, le ta quajmë makinerisë, pra makina mëson vetë, nuk ka nevojë që ti të thuash se çfarë duhet bëj, dhe u bë një test ku njerëzit mund të merrnin një rrok bazë vetëm sepse ishin njerëz. Edhe kjo i quajt Universal Basic Income. Domethënë e ardhura bazë universale. Ishte është parashikuar diku ke $1.000 në Amerikë dhe pretendohet të bëhen teste mbi këtë lloj forme dhe kjo lloj teknologjie ka dy çështje, ose e zhduk varfërinë, ose e minimizon në mënyrë ekstreme për një shoqëri më të mirë, le të themi, ose do krijoj ekstremin tjetër që Pra se këtë pyetje dua të bëj unë, kush por nuk ja vlen sepse i bie që të gjithë personat kush deli fituar në tërë këtë histori? Shiko, që teknologjia gjithmonë ka dhënë benefitet e veta për njerëzimin, kjo është e padiskutueshme. Dhe mbase kjo është një impakt social shumë i lartë, kjo situata që kemi tani, e cila do na duket pak e çuditshme tani në fillim, por më mbrapa do ketë ide si puna e kësaj. Po do ketë më tepër njerëz të papunë, njerëz të pamotivuar, njerëz që mbase do kenë shumë kohë se duhet të kenë normalisht. Si mund të funksionojë? Nga eksperimenti që u bën në Kanada, u pa që njerëzit të filluan që të studionin, të kërkonin një punë më të mirë, ose gratë kujdeseshin më shumë për fëmijët, dhe me thënë morën në rolet që donin të kishin. Po çfarë do bënin për të fituar, për të jetuar është çështja? Ato para do t'i marrësh nga shteti. Kjo ishte koncepti, po merr $1.000 thjesht sepse je njeri. Edhe ky ishte edhe, më duket ishte një kandidat amerikan që po e propagandonte, ja harrova emrin Dita Jonë, që nuk po më kujtohet emri atë. Por që ideja ishte që ai vinte nga bota e high-tech. Njëri nga kandidatët që është tani, po. Dhe ai po e promovon shumë Universal Basic Income, që do marrim rrok vetëm sepse jemi njerëz. Vetëm se marrin po, sepse kemi parasysh që njerëzit nuk mund të kryejnë detyrat më mirë sa një makinë, sidomos në mjeksi, sidomos në ndërtim apo në parashikimin e motit, le të themi. Do jetë mjaft e vështirë për një njeri të konkurrojë me një makinë. Ne kemi Tanja Polen edhe në mjafta. Biles ishte konferenca e makinave që mësojnë u bë këtë javë dhe teza më interesante ishte një pedagoge angleze e cila tha se si nëpërmjet net machine learning mund të kontrollojmë motin në botë, ose të paktën të dimë se çfarë do bëj makina të ardhmen. Për ta bërë pak të thjesht për njerëzit që na dëgjojnë tani dhe këtë konceptin e machine learning, për të dhënë një shembull të cilin mund ta kemi që tani në dorë, sepse kam përshtypjen që kjo nuk është një gjë që do si thua sot se kemi dhe nesër në mëngjes se kemi, por është diçka që dal nga dal vjen edhe plotësohet. Për shembull kam re që kur shkruaj në WhatsApp, po them, telefoni im më sugjeron fjalë në shqip. Që mendon se unë dua të shkruaj, ajo autokorrekti, po jo, është dhe sugjerimi i fjalëve. Domethënë ajo fillon mëson gjëra që duket sikur më përgjon gjatë kohës që unë shkruaj dhe pastaj më sugjeron terma të saktë në fakt që unë po i kërkoj. Praktikisht ato bën. Të përgjon gjatë gjithë kohës dhe studion mënyrën tënde të komunikimit. Unë shkruaj më dhe ajo kupton në që po mundon të shkruaj më një herë, për shembull dhe më jep atë si opsion. Pikërisht. Kjo është se si makina mëson nga shembujt. Dhe ajo jo vetëm krahason shembujt që merr nga ty, por krahason edhe shembujt që merr nga mua apo që merr nga gjithë shqiptarët që hyn edhe dhënat e tjerë. Patjetër, dhe pikat e ndryshme krahasojnë dhënat me njëra tjetrën për të arritur në një lloj standardizimi se kush është termi komunikim. Po.
Praktikisht po, dhe po të shikoni, më bënda përshtypje, machine learning është aplikuar edhe në website-et ruse dhe po të shikoni website-et ruse përkthejnë shumë më mirë shqip se sa website-et e tjera. Në vërtet. Po ky Krugeri, na trego pak për këtë efektin Dunning-Kruger efekt është shumë interesant sepse njerëzit kanë një veti që kujtojnë se e kryen një profesion më mirë nga që kryen në të vërtetë. Dhe janë bërë eksperimente dhe ju mund ta shikoni edhe kur janë për shembull show-t ku ftohen njerëz për të konkuruar ose për shembull mund të shikoni dikon në një profesion që thonë jam shumë i mirë në këtë zanat, por në fakt krahasuar me çfarë bën vaki nuk është fare. Dhe ky efekti Dunning-Kruger besoj se edhe politikanët tanë kanë goxha të zhvilluar këtë. Ku na pëlqen vetja, po? Po, ku na pëlqen vetja le të themi. Po, por ky është një efekt tashmë i matshëm edhe i përllogaritshëm në parametra të ndryshëm dhe arrin të studiohet se sa ti realisht e njeh një profesion. Ndërsa tek makina, tek machine learning, tek këto pajisje, ky lloj efekti nuk ekziston. Pra po të shikosh Watson në një analizë që i kërkuan të bënte për diçka, Watsoni me gjithë se ato i dhanë të dhëna të caktuara, nuk kishte indikatorë në koefidencës të lartë mjaftueshëm për të përgjigjen dhe sistemi nuk përgjigjet. Kurse po të ishte njëri në atë rast do ishte përgjigje direkt e lëre se është kështu se e dim ne. Domethënë që seriu shqiptar, po themi, e ka këtë Dunning-Krugerin shumë të zhvilluar. Ne mendojmë që i dim gjërat pra dhe i mbushim mendjen vetes se jemi më të mirë të diçka dhe japim mend. Po, Watsoni nuk e bën. Thotë jo, nuk i di gjërat. Kjo është kështu dhe pik derisa sigurohet që ka mjaftueshëm eksperjenca të marra derisa të japin një përgjigje. Për shembull marrim një kompjuter i cili luan ping-pong dhe ai fillon mëson nga lojtarët që luajnë ping-pong dhe në një parashikim që ishte bërë për këtë kompjuter, ai thoshte që unë do mësoj mirë të luaj ping-pong mas 5 vjetësh. Mas 5 vjetësh unë do bëj më mirë në botë. Edhe u bë. Apo do bëhet? Kanë kaluar vetëm 2-3 vjet dhe është shumë i mirë që tani domethënë është shumë më vështirë të fitosh me atë. Është kompjuteri tani shahisti më i mirë në botë? Po patjetër. Po Shau ka ky është projekt i Google-it, është quhet DeepMind dhe u ndërtua me një sistem quhet AlphaGo. U quhet AlphaGo sepse ekziston një lojë shumë e vjetër budiste që quhet Go. Dhe loja Go funksionon kështu që ti ke gurat e bardhë dhe gurat e zinj dhe duhet që ti të bllokosh gurat e bardhë me gurat e tu të zi. Konkretisht, por nuk është si shall, sepse është shumë më e vështirë, sepse paralelisht ti mund të kesh 1000 gur që duhet ti bllokosh me 1000 gur. Pra, problemet janë disa dhe paralel me njëri tjetrin. Ndërsa shau ka një problem të vetëm edhe ka në sekuencë. Pra unë duhet bëj disa lëvizje për të bërë mat. Dhe Go ka qenë mjaft e vështirë si lojë. Dhe Alfa arriti të fitonte. Po mirë. Fjalën e kisha në kuptimin që njerëzit kështu mund ta kenë kollaj, se mund ta kenë provuar që të luajnë shah në kompjuter dhe kompjuteri mund të bëjë një krahasim. Është i fortë. Sepse mëson. A ka diçka që e bëjnë shumë herë më mirë njerëzit dhe nuk e bën dot kompjuteri apo makina në këtë rast? Ka ndonjë gjë? Jo. Lexojmë filxhan. Nuk e di. Po për të dashuruar, dashurojnë këto makinat? Ky është një temë që është goxha jashtë pjesës teknologjisë. Kjo nuk të pëlqen. Shumë mirë. Ka diçka në fund. Nuk e kupton makina këtë, kur ka dyne ndjenja. Mirë, ka diçka që të faktën ne bëjmë shumë mirë. Japim dhe marrim dashuri. Kohë që kur makinerit na zën vendet e punës do kemi kohë që edhe të allakatëm. Edhe të krijojmë njohje të reja me makinat. Allakati që vetë. Shiko, për gjithë ata që janë interesuar me këtë temë, do sugjeronin filmin Her me Joaquin Phoenix dhe Scarlett Johansson në zërin e asaj. Për parë që mund të ekzistojë dhe dashuri ndoshta midis njeriu dhe kompjuterit. Basta se këtu ndajmë pamjet. Fantazi është ajo. Po, fantazi është, po. Mirë, kjo është një temë që duhet diskutuar gjerësisht përpara filxhanit të kafes me njëherë mbas emisionit. Dakor. Mirë, Geron Taçi, faleminderit që ishe me ne. Geron Taçi, zonë zotrin, çdo të hënë vjen dhe na informon mbi çështje tema ndryshme që kanë të bëjnë me teknologjinë. Ne quajmë këtë rubrik hashtag, do ta takojmë sërish Gerondin javës tjetër në orën 7:30 minuta, siç bëjmë të hënave, pra për një tjetër temë gjithashtu interesante, lidhur gjithmonë me teknologjinë. Mirë, në rregull, tani është momenti të marrim dhe fleshin e dytë informativ, është Erion Dushi si për herë, që na pret për të na informuar. Erion, linja për ty. Faleminderit.
Gazetari gjerman i të përditshme Bild Peter Tjede paralajmëron të tjera përgjime që sipas tij faktojnë mashtrimet me zgjedhjet në Shqipëri, të cilat do të publikohen sot pasdite. Në fillim të muajit tabloidi gjerman publikoi përgjimet mes Astrid Avdylajt, pjesë e grupit kriminal të Shijakut, me kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dakosi dhe me zyrtar të tjerë të administratës në këtë qark. Përgjimet që kanë dalë nga organi i prokurorisë paraqesin ndikimin e bandës së Avdylajve që nga emërimet dhe shkarkimet në administratën lokale, caktimin e kandidatëve për deputet, madje dhe për angazhimin e tyre për të surprizuar kryeministrin për një rezultat të pastër në favor të socialistëve në zgjedhjet e 2017-s. Kryeministri Edi Rama ishte dje në Juglindje ku tha se opozita doli nga parlamenti dhe nisi protestat për të bllokuar rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian nga frika e reformës në drejtësi. Rama tha se drejtësia do të ndëshkojë zyrtar e ish zyrtar, duke sulmuar përsëri Berishën, Metën, Bashën dhe Kryemadhin. Lulzimi hap një vendin se do hidhe, mu hodhi Ilir Meta. Zbuloi të gjithë të plan destruktiv. Ideatorët dhe frymëzuesit e cilit janë Sali Berisha dhe Ilir Meta, ndërkohë që Lulzimi është një kukull që është mësuar t'i marrë gjërat qyll, e s'di që thotë, s'di që kërkon, sepse është dembel, tani unë e njoh. Kam shok. Është dembel, është llafazan, është dhe gjumash. Lulzim Basha reagoi në Facebook duke shprehur se Edi Rama ka javë që brevë nëpër Shqipëri, duke ngjallur panike, duke kërcënuar me djegje të vendit dhe burgosje të gjithë opozitës. Kam një lajm të keq për të. Shqipëria nuk do digjet dhe opozita nuk trembet, tha. I fundi i tij dhe i veglave të tij qorre në kuvend, qeveri, polici, prokurori është i pashmangshëm Vion Basha. Dua t'u them të gjithë bashkëqytetarëve të mi se duhet të jenë të sigurt, asgjë e keqe nuk do të ndodhë. Edi Rama do të ikë dhe të vetmit që do të marrë me vete do të jenë mercenarët e tij të korruptuar dhe të lidhur me krimin, përfundon kreu i opozitës. Financial Times i kushton një shkrim të gjatë Shqipërisë, reformës së saj në drejtësi dhe krizës politike aktuale. Artikulli i prestigjozes londineze nis me dosjet e shumta të akumuluara në gjykatën e lartë të mbetur vetëm me 2 antar, e cila më shumë i ngjan një depoje se sa një gjykate funksionale. Financial Times i referohet disa burimeve në Bruksel kur thotë se nëse vendimi për Shqipërinë nuk ndahet nga i Maqedonisë së Veriut, shanset për vendin tonë do të ishin më të larta. Gjykata e Elbasanit vendosi të lirojë nga qelia antaren e bordit të AMA Sula dhe ish inspektorin e këtij institucioni Izmir Hajdari të arrestuar gjatë operacionit policor Krasta. Ata do të jetohen në arrest shtëpie si të dyshuar për përfshirje në korrupsion gjatë licencimit të kablorëve, një prej të cilëve një antari të fisit Çapja. Aferat e dyshuara korruptive të zyrtarëve të AMAS dhe të sektorit privat u zbuluan gjatë përgjimeve të kryera për llogaritë e hetimit të 3 ngjarjeve të vjetra kriminale të ndodhura në qytetin e Elbasanit. Pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe, edhe Arabia akuzon drejt për drejt Iranin për vënien e minave në anijet naftmbajtëse norvegjeze dhe japoneze në Oman. Fakti është që Arabia dhe Irani kanë qenë në një luftë të përhershme verbale me njëri tjetrin, por kjo ngjarje ka dhënë mundësi të thellojnë tensionet mes tyre. Në Amerikë, ndërkohë Kongresi po mundohet të bllokojë presidentin Donald Trump për të mos vijuar më tej me situatën dhe i kërkoi të mos i shesë më Arabi Saudite dhe Emirateve armë nga frika e një sulmi ushtarak mes palëve. Madje shkoi më tej duke bllokuar fondet ushtarake në mënyrë që Trump të mos vendosi vetëm sulme ndaj Teheranit, pa që nevoja e miratimit nga ana e Kongresit. Madje një lajm i tillë është konfirmuar edhe nga sekretari i shtetit Pompeo. Mirë ishte gjithçka mbi informacion. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit Erion. Mirë, në rregull, duke qenë se jemi këtu, le të marrim edhe një tjetër informacion të shpejt për se takon edhe motit në Europë dhe në Ballkan dhe një përmbledhje të shkurtër edhe për Shqipërinë. Natyrisht është Tanja e cila është këtu me ne dhe na informon më gjërësisht. Po, Aurora, në fakt, javën që shkoi Reshi dhe Vranësia ka qenë të fokusuar në zonat perëndimore të Europës, ndërkohë që këtë javë ne i presim në zonat qendrore, por kryesisht në zonat juglindore, duke përfshirë dhe mesdheun qendror, ku pjesën më të madhe të Reshje është e fokusuar në gatishmën e Ballkanit, rrjedhimisht dhe në territorin shqiptar, por kjo kryesisht në zonat malore, pas janë reshje tipike të sinës së verës, të cilat krijohen në pjesën e dytë të ditës, ndërsa pjesa Europa qendrore, perëndimi dhe juperëndimi mbeten kryesisht me kthjellime. Vranësia do të jenë të shpeshta edhe në pjesën tjetër të Europës, por reshjet do të jenë vetëm në zonat e izoluara. Tham, reshjet janë të fokusuara në Europën juglindore dhe duke përfshirë dhe një pjesë në mesdheu qendror. Për sa i përket temperaturave, temperaturat mbeten të larta në të gjithë Europën, ka një freskim mesatarisht prej 3 gradësh,
në zonat qendrore, por edhe në juglindje të Europës, duke përfshirë dhe rajonin tonë Ballkanin, ndërsa pjesa tjetër e Europës vijnë me temperatura të larta. Vlerat maksimale në rang kontinenti priten në ishujt mezetare, si edhe në Europën në juglindore, prej 36 gradë Celsius. Ky është informacioni për kontinentin. Shkurtimisht për territorin shqiptar, kthjellime në pjesën më të madhe të vendit deri në orët e mesditës, kur presim fuqizim të vranësirave, shpeshtim të vranësirave në zonat perëndimore, ndërkohë fuqizim të vranësirave në zonat malore dhe në veri, ku do të ketë dhe rrebeshje të përkohshme shiu. Sërish orët e mbrëmjes kthjellojnë motin në të gjithë territorin shqiptar. Temperaturat sot në mëngjes kam mësuar një rënje të lehtë, rënja vijon më ndjeshme gjatë orëve të mesditës dhe kryesisht në zonat malore ku priten edhe rreshjet, duke bërë që maksimumi të mos e ka përsëri vlerën 35 gradë Celsius nga 39 që është shënuar maksimumi në fundjavë. Ky është informacioni për kontinentin, por edhe një freskim të shkurtimisht për territorin shqiptar për ditën e sotme. Faleminderit Tanja, shumë mirë. Dakor, mirë, edhim tani një vështrim të parë edhe mbi trafikun në këtë mëngjes, është ora 7:52 minuta për të parë se si paraqitet pra në kryeqytet, nëse ka filluar lëvizja dhe të shikojmë hartën, pra ku e shikojmë, pra kuptohet, pra kemi thënë gjithmonë me jeshile do të thotë që është trafik i rrjedhshëm, në ndërkohë me të kuqe do të thotë që është trafik i rënduar dhe ja ku e shikojmë që mbi zotron më tepër. Semaforët. Stop and go. Ja ku kemi zonë zotrin Tiranën dhe mund të themi që kjo e hënë paraqitet më mirë se ç'a jemi mësuar të shikojmë të hëna. Tani kemi krijuar edhe neve pak machine learning, duke parë, duke mësuar. Por me sa duket njerëzit kanë filluar të marrin pushimet dhe nuk gjejmë atë skuqje të kryqëzimeve të Tiranës siç në herë të tjera ka ende të gjelbër të shpërndar. Megjithatë, ka trafik tani në hyrje të qytetit, ndërsa i afroni rreth rrotullimit të Shqiponjës, do të keni një pritje. Shikojmë hyrjen në Skajin e majt lartas të ekranit, pra mund dalloni autostradën Durrës-Tiranë dhe hyrjen drejt kryeqytetit, e cila është rënduar edhe në nënkalimin e Kamzës, atje do të hasin probleme. Ndërkohë nga Unaza Re dalja nga Tirana është e vështirë, ndërkohë ardhja, hyrja përmes Unazës Re paraqitet më e mirë. Rruga Dritan Hoxha ka vështirësi tani në mëngjes tek semaforët në të dyja kalimet e saj, në dy drejtimet. Shohim gjithashtu se ka ngadalësim edhe tek rrethrotullimi i Zogut të Zi. Kryqëzimet e 21 dhjetorit dhe tek bloku Vazishando paraqiten si zakonisht në këtë orë të mëngjesit, pra mund të duhet që të prisim pak tek 21 dhjetori. Gjithashtu shikojmë se kjo ndikon edhe rrugën Muhamet Gjollesha, e cila në segmentin midis 21-shit dhe Unazës, pra paraqitet me vështirësi. Shohim gjithashtu se ka vonesa në rrugën e Diprës, sidomos nga Selvia, zonja Zotrinje, deri tek kryqëzimi i saj me rrugën e Barikadave, do të hasni vonesa. Gjithashtu në Unazën e sipërme në rrugën Ferit Xhajko dhe tek tregu industrial keni gjithashtu ngjeshje të trafikut atje, duhet ta prisim këtë gjë. Shohim edhe tek qendra spitalore universitare Nën Tereza dhe ngjitja drejt Kinostudios në rrugën e Diprës ka vështirësi. Gjithashtu i ngarkuar është edhe kryqëzimi i rrugës Bardyl me rrugën Hoxha Tasim në Unazën lindore. Gjithashtu do të shikojmë tek Ministria e Punëve të Jashtme. Nëse jeni në Unazë, drejtuar drejt qendrës, do të prisni tek semafori i rrugës Elbasanit, pra i urës tek rruga Elbasanit, sepse kjo zgjatet pothuajse deri tek Ministria e Punëve të Jashtme. Gjithashtu rruga e Elbasanit vet nga qyteti Studenti deri në kryqëzimin me Unazën paraqet ngadalësim tani në mëngjes. Këto janë disa prej të dhënave kryesore, po themi të trafikut në këto çaste dhe kaq besoj se mjafton për të ndihmuar. Shumë Sërish së bashku tani për të folur për politikën, siç thamë dhe para se të ndaheshim, dhe për diskutuar sepse po afrohemi rreth datës 30 qershor, pak kanë ngelur, dhe ndërkohë dikush thotë që ka zgjedhje, dikush thotë që nuk ka zgjedhje, dhe do të vazhdojmë me këtë kundërshtim sa duket derisa të vi kjo datë për të kuptuar se çfarë do të ndodhë vërtet. Megjithatë ne këtu në emisionin ton, për herës si çdo të hënë bashkë me Meritën, përpiqemi të kuptojmë diçka, edhe pse nganjëherë gjërat ta dalin jashtë fokusit, sepse politika me sa duket është sidomos në Shqipëri shumë e paparashikueshme apo jo Merit, por që gjithsesi tentojmë të kuptojmë diçka. Për shembull, patëm tek Al Jazeera 2 intervista, qoftë Ramës edhe të Metës. Si mund të interpretojmë ato? E para, ruajnë qëndrimet ekstreme. Presidenti thot me bindje që nuk do të ketë zgjedhje me 30 qershor. Kryeministri Rama thot që nëse nuk do të kishim zgjedhje me 30 qershor, e kundërta, pra do të minohej në këtë mënyrë demokracia. Si kundër
nuk kanë pritshmëri të tyre për hapjen e negociatave të antarësimit, ndërkohë që sipas presidentit Meta, pengesë serioze për këtë është jo vetëm çështja e datës së zgjedhjeve, është situata e zgjedhjeve të lira, gjithmonë për Shqipërinë vendimarrja lartë pra e vendeve të BE-s, vendimarrja politike është marrë kur vendi ka realizuar një proces zgjedhor dhe në bazë të cilësisë së zgjedhjeve është vendosur për një hap ose jo të mëtejshëm të Shqipërisë drejt të Bashkimit Evropian. Kësaj presidenti Meta bën thirrje që palët të ullën një akord, të ullën për të gjetur një akord, ai nuk beson se do të ketë një zgjidhje të shpejt 2-3 ditore kur kriza është 4-5 mujore, shprehet presidenti, dhe sipas tij dekreti është kushtetues sepse është i botuar edhe zyrtarisht është në fletoren zyrtare, si tillë nuk mund të goditet nga një organ tjetër sipas presidentit përveç se nga gjykata kushtetuese dhe duke argumentuar gjithë këtë situatë ai bën thirrje që palët të ulen në tryezë. Ajo që më bëri përshtypje tek intervista e presidentit në fakt ishte që kur gazetari e citonte se si ishte shprehur kryeministri Rama në momentin që u zgjodhi Ilir Meta president, po tha zoti Meta, Rama më zgjodhi president duke shprehur pritshmëritë e tij se do të isha edhe president i opozitës. Unë po përpiqem të jem edhe i opozitës edhe i qeverisë, por ajo çfarë kryeministri nuk po përmbush tek pritshmëritë e presidentit Meta ishte fleksibiliteti ndaj pakicës dhe mundësive për të eksploruar shumë zgjidhje, por po im shon sipas Metës një retorike përçarëse. Megjithatë, kur Meta thotë që po tendon që të ul palët në tavolinë, nga ana tjetër kemi kryeministrin i cili thotë Meta është palë vetë dhe pretendimi i tij që të ul palët është në fakt një mashtrim, po themi një mungesë në raportin me të vërtetën. E theksuar kjo edhe gjatë 3 takimeve elektorale që pati gjatë. Absolutisht, sepse ai prandaj po them, sepse po shikonin edhe pak më herët në lajmet me Rion Dushin këtu kur kryeministri thotë që kjo është një gjellë e gatuar nga Berisha dhe Meta dhe e servirur nga Luli, paktën në mënyrë demonika, siç shprehet kryeministri Rama pra. Ka mendon se shqiptarët besojnë në këtë histori? Besojnë ata që Meta, Berisha, Monika Kryemalli dhe Lul Basha mund të kenë ndonjë arsye për të konspiruar bashkë kundër Edi Ramës apo besojnë të kundërtën që Edi Rama është ai që uzurpon çdo pushtet dhe këta të katër në këtë rast gjenden në anën e dur, po themi, të historisë? Historikisht, shoqëria shqiptare është përshkruar nga të gjitha raportet ndërkombëtare si thellësisht e polarizuar. Pra një pjesë do të besoni në këtë rast kryeministrin Rama, sepse janë ata që e mbështesin, janë ata që janë votuesit e tij, dhe një pjesë tjetër do të besonte anën tjetër, kryetarin e opozitës dhe presidentin Meta, LSI-ja do të besonte po ashtu presidentin Meta. Domethënë nuk e ndan dot me thik se kë besojnë shqiptarët. Ajo përqindja e vogël që do të bënte diferencën, kjo është ajo që secila palë do të donte të dinte ku ishte. Secila palë bën sondazhet e veta dhe e shef se ku është me perceptimin e opinionit publik. Sondazhet jo gjithmonë dalin. Megjithatë, prioritare është si të zgjidhet kjo situatë, e cila në një farë mënyrë po e penalizon në rënd Shqipërinë, duke e ndarë edhe nga rruga me Maqedoninë drejt ecurisë drejt Bashkimit Evropian. Tashmë edhe vetë zyrtarët e Komisionit Evropian po kujdesen që Maqedonia të mos penalizohet për shkak Shqipërisë. Edhe Zaev, edhe gjatë vizitës së tij në Berlin, kësaj i ka mshuar, si kundër dhe presidenti i ri Maqedonas Pendarovski. Duket pra që ne jemi, nëse ne do të na mbajnë për hir ose për mëshirë në të njëjtën rrugë me Maqedoninë drejt Bashkimit Evropian, ose mund të penalizohet përkundër Maqedonia në mënyrë që ne të mos na ndajnë për të ecur së bashku në Shqipëri. Përshmëritë e Maqedonisë e pa drejtë, sepse ata realizuan një marrëveshje të vështirë, një marrëveshje që kërkuan për vite me radhë dhe u realizua mes Greqisë dhe Maqedonisë, dhe zgjedhjet i kanë mbajtur
si procese të lira zgjedhore. Çdo vend ka problemin e tyre dhe është e vërtet, siç thotë edhe Shqipëria, po siç thotë edhe Maqedonia, hapja e negociatave nuk do të thotë antarësim Bashkimit Evropian, po thjesht një nisje e një rrugë shumë të gjatë drejt antarësimit, për shkak se të gjitha vendet e Ballkanit, edhe Serbia dhe Malizi që i kanë hapur negociatat, por edhe Maqedonia dhe Shqipëria që janë më afër se vendet e mbetura pastaj të rajonit, kanë dy kapituj shumë të rëndësishëm, 23 dhe 24 që janë për shtetin ligjor, për të cilat edhe nëse do të përmbylleshin negociatat në gjithë kapitujt, këta i hapin dhe këta i mbyllin, le të themi, gjithë procesin e negociatave të antarësimit. Të duken akoma më të vakta shpresa që ne gjithë kemi për të hapur negociatat tani më, edhe për thellimin e krizës, edhe për këtë faktin, për të tendencën për ta ndarë Maqedoninë e Veriut nga Shqipëria. Duket sikur ajo shpresë dhe ai entuziazëm që edhe vetë qeveria ka patur, dhe vetë kryeministri Rama ka patur deri dje, duket edhe në intervistën që dha për Al Jazeera, dukeshë pak më jo kaq me shpresë. Shqipëria që në dhjetor dhe në janar nuk ka pasur pritshmëri që në qershor do të hapeshin negociatat. Edhe në vendimarrjen e Këshillit Evropian të qershorit, u la një dritare që mund të hapeshin një qershor, por një rivlerësim do të bëhej në vjesht. Por nëse po themi në gjatë dimrit, situata ishte dhe matej më shumë se si ishte Bashkimi Evropian me veten e vet, e prisnin zgjedhjet europiane, është se si do të ishte rezultati edhe me partitë e ekstremit të djathtë në vendet e tjera. Pra, nëse më në dhjetor ishte një situatë e tillë, tashmë doza e shtuar nga pala shqiptare edhe më shumë, për shkak se edhe në raportin e Komisionit Evropian kërkohen zyrtarë të lartë para drejtësisë në mënyrë të vazhdueshme, pra nuk kemi rezultate konkrete, si kundër njihet si arritje shumë e madhe dhe shembull për rajonin miratimi i reformës në drejtësi, zbatimi së cilës po vonon në ngritjen e institucioneve të reja, ndërkohë që institucionet e vetra dhe dy gjykatat kryesore të vendit, gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë kanë rënë tashmë, dhe si e tillë nuk kemi një drejtësi funksionale, por me shpresën se drejtësia që na pret do të jetë një drejtësi të supozojmë e vërtet. Më e mirë se që kemi pasur. Vend për përmirësim ka. Merita, nëse mund të të pyes, me që jemi të drejtësia, reforma në drejtësi natyrisht në qendër të debatit prej kaq kohësh, edhe lidhur me negociatat gjithashtu. Ca njerëz me drejt bëjnë, sepse kryeministri Rama e përdor dhe thotë që 1, 2, 3 dhe 4, për mos e përmendur edhe një herë personazhet, kanë frikë nga reforma në drejtësi, prandaj janë bërë bashkë për ta ndalur atë me çdo kusht. Ana tjetër pastaj ngrihet pyetja, ne kemi bërë këtë prej kohësh edhe këtu në këtë studio, si ka mundësi që vetëm njëra palë ka frikë dhe pala tjetër s'ka frikë, duke sikur kjo drejtësia është sharr që ka vetëm nga njëra anë, ana tjetër nuk pret fare. Dhe kjo hedh dyshime pastaj mbi cilësinë e kësaj drejtësie vet. Por doja ta lidhja pak me përgjigjet. Sepse dolën ato javën e kaluar, patëm ato regjistrimet Astrid Abdylaj duke folur me 1, 2, 3 dhe 4 dhe situata ndryshoi dhe opinioni publik reagoi. Bild ka bërë me dije që sot do të ketë publikime të tjera. Dim ne ndonjë gjë mbi natyrën e këtyre apo presim diçka, mund parashikojmë diçka se të cilës natyre çfarë do të dëgjojmë? Është përmashtrim elektoral, përmashtrim zgjedhor dhe këtë e tha vetë autori i shkrimit të parë dhe i publikimit më pas të 6 përgjimeve të para. Peter Tide tha që për sot, pas dite, si shqiptar do të shikonte Bildin për të mësuar më shumë lidhur me mashtrimin zgjedhor në Shqipëri. Pra, nga kjo duke që janë në vimësi të përgjimeve që ne i kemi parë deri tani. Pati publikime të ndryshme që i referoheshin burimeve dhe komunikimeve me Bild gjatë ditës së djeshme, që bëi fjalë për 16 audio përgjime të tjera që mund publikoheshin mos gjatë ditës së sotme të gjitha gjatë javës, dhe ku flitet për lidhje të antarëve të qeverisë me krimin apo të përfshirë edhe në përgjime me lidhur me, le të themi, krimin zgjedhor. Ka ndonjë emër, ka ndonjë dyshim, ndonjë emër që mund të qarkullojë kështu në nivel, po themi? Jo, nuk se shfolur që të tjerë zyrtarë mund të spekulojnë. Ajo çfarë ne kemi dëgjuar gjatë gjithë këtyre kohëve nuk ka qenë vetëm Vangjur Dako, ka qenë Damian Gjiknuri lidhur me dosje 184 për Dibrën.
është përmendur dhe ka hedhur poshtë kryeministri që po të dosja e Dibrës është edhe një telefonat e tij me një zyrtar vendor të Dibrës lidhur me rezultatin që gjithçka shkoi siç ishte parashikuar. Kryeministri Rama e ka hedhur kategorikisht poshtë këtë duke deklaruar se nuk është në natyrën e komunikimit të tillë një shprehi e tillë. Megjithatë, ne do të presim për të parë se çfarë është e rëndësishme investimi i bild për Shqipërinë në këtë rast. Blendi në rast se në fillim të krizës ishte media italiane investuar shumë lidhur me situatën në Shqipëri, me reportazhe që bënte, me angazhimin, me le të themi publikimin edhe të mënyrës se si edhe atëherë, domethënë kanabisi shitej, droga trafikohej, po në funksion të zgjedhjeve dhe si tillë po përgatitej edhe për këtë vit, thoshin personat e intervistuar nga gazetarët. Tashmë është investuar ndjeshëm media gjermane, por edhe partia e kancelares Angela Merkel, CDU-CSU, të cilët janë të angazhuar ndjeshëm lidhur me situatën në Shqipëri. Merite, ke për njërë pyetjen që përse këto përgjime dalin pikërisht tani, që po afrohemi kaq afër datës 30 qershor? Përgjimet nuk kanë dalë tani kanë dalë në bild. Publikohen. Fillimisht të përgjime për lidhur me dosjen 339 dolën disa prej tyre në median shqiptare, kur u bë operacioni i famshëm, ministri i brendshëm ishte zoti Xhapaj, lidhur Volvo 4 dhe këtu mësuam se kishim një dosje 339 dhe tashmë kemi një dosje të veçuar 339 që bëhet pikërisht ka fokus çështjet e krimit zgjedhor. Ajo çfarë pam neve më vonë ishte një shtesë në këtë përgjime nga zëri Amerikës dhe tashmë ato janë të siguruar dhe të publikuara edhe nga Bild. Tani do të shohim për të parë se si do të jetë efekti, por interesante është se si luhet. Aprim Krasniqi na tha para disa ditësh në studio që partnerët ndërkombëtar kishin kohë që kërkonin që ndoshta në Shqipëri të krijohej një media, një portal ku mund të publikohen situata, shembull që sipas tij është ndjekur edhe me vende të tjera, por ndoshta sipas tij është gjetur një mënyrë nga partnerët në vende të tyre për të vepruar në një mënyrë të tillë. Dhe po ashtu zoti Krasniqi u shpreh që një plan i mundshëm për Shqipërinë do të ishte si ai për Maqedoninë dhe si të tillë, domethënë situata në Maqedoni kulmoi në krizë, po aty filloi zgjidhja ishte pas publikimit të përgjimeve të famshme të zyrtarëve të ndryshëm të shtetit. Është vërtet, megjithatë nga ana e mazhorancës është përfolur dhe emri i atij që mund t'i ketë nxjerr këto përgjime. Erion Braçe ka akuzuar Besim Hajdarmatën si prokurorin i cili i ka rrjedhur këto sepse ai e ka patur dosjen dhe sipas mazhorancës ai ka përzgjedhur, nuk e ka zbardhur dosjen, por ka përzgjedhur disa gjëra që i interesonin atij, po themi, dhe këto ka rrjedhur tek shtypi i huaj. Çfarë din, qëndron kjo? Ka pasur një përgjigje apo një konfirmim të këtyre akuzave? Zoti Hajdarmata vetë nuk është përgjigjur, nuk ka reaguar. Nuk është që po kalon procesin e vettingut, është pikërisht në proces vetë. Është në vetting. Prokuroria ka nisur që nga publikimi i përgjimeve tashmë ka nisur një verifikim për të gjithë prokurorët, gjithë oficerët e policisë gjyqësore që janë marrë dhe po merren me çështjen për të verifikuar se nga ka rrjedhur informacioni dhe nga kanë dalë të përgjime. Në këtë rast, sigurisht është e dënueshme dalja e informacioneve kaq sensitive që mund të ndikojnë në opinionin publik, sikundër drejtësia, ajo e vjetra që themi neve, ka bërë që ndër vite të mos kemi asnjë ndëshkim për krim zgjedhor, mos ketë asnjë lloj penaliteti për zyrtar të lartë, vendor apo edhe qytetar që janë përfshirë në krime elektorale. Dhe kjo është ajo pse ne nuk bëjmë zgjedhje të lira dhe të ndershme, sepse në fund të ditës askush nuk ndëshkohet, edhe pse kodi penal që përmend kryeministri Rama gjatë gjithë fushatës elektorale që mund të ndikojnë mbi ata që pengojnë procesin, mund të ndikojnë mbi ata që pengojnë fushatën zgjedhore, parashikon dispozitat e qarta edhe për ata që kryen krime zgjedhore. Dhe këto nuk kanë dalë. Moralisht jemi përballë situatës, dakord, prokurorët që i nxjerrin mund të ndëshkohen, por prokurorët mund të kenë edhe
meritat e tyre që kanë nxjerrë në dritën e diellit situata që po flinin në sirtarët e drejtësisë shqiptare. Po sepse ky prokuror në veçanti ka qenë gjithashtu prokuror që ka kërkuar arrestimin e Samir Tahirit më herët. Do të them nuk është ka qenë tek treshja e prokurorëve që kanë kërkuar me Gentian Osmanin dhe Elisabeth Ajmeraj. Tu sigurisht pasur një konflikt midis tij dhe mazhorancës. As atëherë nuk donin pra që t'i vinte. Flas për mazhorancën parlamentare në kohën kur. Po, këtë konflikti ishte sepse nga përsëri nga përgjimet ku ishte interceptuar ministri bisedat ku flitej për ministrin e brendshëm Samir Tahiri, pra për kushëritë e tij habilet, kishte dalë emri i ministrit dhe sipas prokurorëve që shkuan për të kërkuar heqjen totale të imunitetit dhe për ta hetuar zotin Tahiri, pati pengesë nga ana mazhorancës duke kërkuar jo vetëm indicje, por prova të qarta që Tahiri është gjithsesi këtë javë zotin Tahiri e kemi në proces tashmë zyrtarisht në proces gjyqësor si të pandehur. Dhe ndërkohë do të kemi një paqe në prokurori edhe nga ana e zotit Basha gjatë ditës së sotme lidhur me. Nuk e di se si do ja bëni ju, me gjithë këto lajme. Do përpiqemi. Ndërkohë që kemi edhe protestën e radhës të opozitës e cila shënuar për të premte në orën 8 në Mosgaboj të darkës, kështu që ka vërtet zhvillime gjatë kësaj jave. Faleminderit. Merita Hakla, i zonjë Sotrin, producente e politikës këtu në CNN, na bashkohet në Dita Jonë çdo të hënë për të na ndihmuar pak për të parë përpara pra në këtë javë, edhe siç e shohim do të jetë ngjeshur me lajme dhe ngjarje nga ana e politikës. E këtu përzihet pastaj edhe drejtësia e protestave. Ka shumë tema të nxehta. Në rregull, ne do të shkëputemi për pak dhe më pas do të jemi këtu në studio për të folur me Arber Hajdari nga Futjava Ndryshe, një iniciativë interesante që ai do ndërmarr, do të kuptojmë diçka më shumë dhe mos harroni dhe pyetjen tonë në Facebook pra lidhur pikërisht me këtë temë, bamirësia më e lehtë apo më e vështirë në ditën e sotme, do lexojmë disa nga komentet tuaja pas pak. 1885 Në limanin e New Yorkut, mbërrin statuja e lirisë, e cila ishte një dhuratë për Shtetet e Bashkuara nga populli i Francës. Statuja, një figurë femre, përfaqëson libertas, perëndeshën romake të lirisë, e cila mban një pishtar dhe një tabel simboli ligjit, mbi të cilën është gdhendur data e shpalljes së pavarësisë së Amerikës, 4 korrik, 1776. Një zinxhir i këputur qëndron në këmbët e saj. Statuja është ikonë e lirisë, shenjë mikpritse për emigrantët që vinë nga larg. 1940, 3 vendet baltike, Estoni, Letoni dhe Lituani, bien në pushtimin e Bashkimit Sovjetik. 1944, Islanda shpallet republik. 1955, mjekët kryen transplantin e parë të veshkave në botë në një spital të Chicagos në Shtetet e Bashkuara. 1963, Gjykata e lartë e Shteteve të Bashkuara kërkon heqjen e detyrimit për recitimin e vargjeve të Biblës dhe lutjeve të Zotit në shkollat publike. 1972, skandali Watergate, herët në mëngjes, 5 veta u arrestuan për hyrje në zyrat e Komitetit Partisë Demokratike, që ndodheshin në ndërtesën Watergate, kompleks zyrash dhe apartamentesh në kryeqytetin Washington. 3 prej tyre ishin emigrant kuban, një ishte kubano-amerikan dhe personi 5, James McCord, ish agent i CIA-s. Atë ditë personat e arrestuar u akuzuan për vjedhje, por të nesërmen u zbulua se McCord ishte bashkërendues për çështje të sigurisë në Komisionin për Rizgjedhjen e presidentit Richard Nixon. Më vonë, u zbulua se qëllimi i tyre ishte vendosja e pajisjeve të përgjimit në zyrat e partisë opozitare e Partisë Republikane të presidentit Nixon. 1980, lindi në Kaliforni Venus Williams, teniste amerikane. Por kontributin e saj në sport, ajo është renditur nga revista Times midis 30 legjendave të sportit të tenisit. Arber Hajdari nga Fundjavë Ndryshe na bashkohet sot në program për të folur pak për Qendrën e Solidaritetit, është projekti më i ri pra që Fundjava Ndryshe ka. Arber, mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Do të pyesim pak për këtë projekt, të marrim disa prej detajeve për ty. Po kemi pyetur edhe televizionistët tanë se si është të bësh bamirësi sot dhe Alona ka 2 apo 3. Pra kemi pyetur Arber televizionistët tanë, me që morëm shkase dhe me që se dhe ti në studio me ne, për të pyetur nëse është më e lehtë apo më vështirë të bësh bamirësinë ditën e sotme.
sotme. Dhe për shembull Kevin thotë mirëmëngjes, në ditët e sotme të bësh bamirësi është më e lehtë, megjithatë bamirësia duhet bërë me ndërgjegje të pastër dhe na uron ditë të mbar dhe javë të mbar. Ndërkohë Besmiri thotë asnjëherë nuk është e vështirë kur e ke plotësisht me qëllim të pastër. Dhe dikush tjetër është Daniela, e cila thotë ta bësh në heshtje pa u ekspozuar është më mirë, sepse pastaj thotë mund të ketë edhe efektin e kundërt. Pra janë të ndarë opinionet, por që gjithsesi është gjë e mirë, është gjë që natyrisht kush ka mundësi të ndihmoj atë që nuk mundet, është vërtet një gest shumë i bukur dhe që ja vlen të promovohet, pse jo. Por Arbor, ngelemi tek iniciativa juaj. Thatë një qendër solidariteti, një shkollë profesionale. Çfarë është në thelb gjithë kjo iniciativë që po ndërmerrni? Ky projekt ka nisur rreth një vit më parë, derisa ne kemi bërë gjithë procedurat, pasi prona apo toka që është marrë është e shtetit. Fundjava ka marrë me qera për një kohë të gjatë dhe është një ishre parti vjetër ushtarak në rrugën e Arbrit, rreth 43.169 metra katror, ku ne synojmë, pra kemi nisur punimet 2 ditë më parë, për të ndërtuar një shkollë të madhe profesionale, do të ketë biblioteka, do të ketë klinika, ambulancë, pra është një projekt shumë i madh, i cili synon të mbarojë në 2021, është ndarë në 3 faza, dhe kemi dëshirë që aty të mos bëjmë eksperimente, por realisht ato zanate, sipas tregut të punës, t'i japim një certifikim nga shkolla profesionale, sigurisht pa para, në mënyrë që direkt sa po të mbarojë shkolla të futen punë. Pra edhe një herë, shkolla mund të ndiqet nga të rinj që kanë nevojë dhe që kanë dëshirë të bëjnë pjesë e saj dhe është pa pagesë, apo jo? Është pa pagesë, është falas. Do ketë një përzgjedhje, si do përzgjedhen këta të rinj që mund të bëjnë pjesë e kësaj? Ne kemi nga 17.000 familje që kemi vizituar, kemi një numër të madh njerëzish. Pra ju dini se i keni testuar gjatë që kemi të verifikuar, për cilën duam që tani t'i kalojmë në një nivel tjetër. Pra nuk është vetëm zgjidhje ti bësh sot shtëpinë, ti japësh sot një ndihmë, por zgjidhja është që ne t'i punësojmë këto njerëz. Edhe në bashkëpunim me biznesin shqiptar, sigurisht bizneset e mëdha, po presim që të na sjellin kërkesat e tyre për punë dhe në bazë të kërkesave të tyre do të bëhen ato profesione. Pra nuk do të bëjmë 300 profesione të ndryshëm. Pra ju do testoni cilat janë profesionet për cilat kanë më tepër nevojë dhe ato shumë mirë. Domethënë pra nuk do të shkojnë kot, si thua. Po komunikoni fillimisht me biznese, të cilët do të kishin nevojë për njerëz për t'i punësuar këta. Çfarë lloj biznesesh do të kishin? Bizneset të mëdha që janë në Shqipëri nga më të ndryshme. Disa prej tyre janë dhe investitor janë donator tek ky projekt. Është një projekt i madh dhe sigurisht që pa ndihmën e biznesit madh në Shqipëri, që unë mendoj se përfshirja e tyre është e nevojshme, pasi si çdo biznes në Shqipëri ka vështirësitë e veta tek tregu i punës, tek njerëzit, tek individet që kërkon të punësojë. Dhe prandaj kemi bërë këtë bashkëpunim, pra kemi bërë një përputhje pozitive interesash. Kemi thënë çfarë ju duhet, ta përgatisim dhe njerëzit t'i fusim punë. Sepse këtu në Shqipëri kemi nevojë për elemente të bazë të punëve. Pra këtu njerëzit vuajnë për gjetur një elektricist të mirë, vuajnë për gjetur një hidraulik certifikuar, një mekanik certifikuar. Ndaj, mendoj se kjo është një gjë jashtëzakonisht shumë e nevojshme për shoqërinë shqiptare, edhe kjo është një mjet për cilën ne mund ta lidhim rinin shqiptare për të qenë për ndetur në Shqipëri. Sa vjet u bën që merresh me fundjavë ndryshe? 3 vjet e 9 muaj. Si ka ndryshuar mënyra se si ti shikon gjërat? Sepse mbaj mend kemi qenë bashkë në fillim, kemi shkuar nga shkalla tuaj, ne kemi qenë në një familje atje, por ishim me arka, me vaj, me oriz, me ushqime, po themi, për ata fëmijët atje, që s'kishin as çorape. Edhe ti ke vazhduar këto 3 vjet e gjysmë. Si ka ndryshuar, po them, mënyra se si ti e shikon, se për çfarë ka nevojë? Se ajo është një gjë, natyrisht, njeriu ka nevojë të hajë çdo ditë. Por përveç asaj, për të bërë bamirësi, siç po e thua ti tani, pra për të ngritur nga varfëria, jo thjesht për të ndihmuar që të shtyjnë një ditë tjetër. Si e shikon? Ka ndryshuar çdo ditë. Çdo ditë ka mendime të reja, ka vizion të ri për gjën, por tani kemi krijuar edhe këtë eksperiencën, sepse janë ndërtuar shumë shtëpia, janë prek shumë raste, janë punësuar shumë njerëz. Edhe tani kemi dalë në përfundimin, por edhe në fuqinë për të bërë diçka më të madhe, se sigurisht në fillim ishim tek ato ndihmat emergjente, që vazhdojnë edhe sot. Natyrisht. Sepse konsiderohen ndihma emergjente dhe shkojnë, si thua, pjesa e parë e ndihmës në një familje, konsiderohet ushqimi, pastaj fillojnë me gjithë tjerat në radhë. Por
vizioni fundjavës tani nuk ka kaluar shumë kohë, por janë bërë aq shumë aktivitete sa që kemi arritur të kuptojmë që kush mund të jetë një nga çelësat e zgjidhjes së sikletave dhe është arsimi profesional dhe për masat më dha. Unë po të kisha mundësi dhe të kishim dëshirë, dhe doja që këtë projekt që po bëjmë Tiranë ta shtrim në gjithë Shqipërinë. Pasi jo vetëm Tirana, po të gjithë rrethet kanë nevojë për shkollë profesionale, sepse ne kemi 200.000 të rinj me diploma. Edhe këto që kemi me diploma, tregu punës është plot. Kemi jurista dhe inxhiniera. Nuk mundet që të gjithë punojnë jurista dhe inxhiniera. Pra, njerëzit duhet binden, rinia shqiptare duhet bindet që dhe arsimi profesional ka para, sjell goxha të ardhura. Sa të gatshëm janë bizneset për t'u afruar këtu lloj iniciativave? Ose më saktë në raport biznesin në krahasim me njerëzit e thjesht. Cili është më i gatshëm për të ndihmuar? Një njeri i thjesht, në kuptimin që mbase ka edhe më pak të ardhuar dhe ndoshta mund ta ketë pak më të vështirë, apo një biznes i cili mbase mund të investojë më tepër para për të ndihmuar dikë që ka nevojë? Si është ky raport? Ne kemi të dy grupimet. Kemi edhe popullin e thjesht, që është një numër i madh njerëzish që dhuron pak. Kemi edhe biznesin e madh i cili është i përfshirë. Për shembull, projekti i qendrës së re që po bëjmë është një projekt i cili do të investohet nga kompanitë më të mëdha në Shqipëri, siç është kompania Gener 2 e shumë kompani tjera. Pra, ne kemi pasur bashkëpunim me të gjithë bizneset, por dhe kemi qenë transparent me to. Pra, nuk i kemi kërkuar tyre para, po i kemi kërkuar na finalizohet projekti. Më thënë, mendoj se kemi arritur që ta rizgjojmë bamirësinë tek shpirti i njerëzve në Shqipëri, se e kanë pasur. Ne jemi pasardhës në Terezës e shumë burrave tjerë që kanë qenë bamirës që në kohë përpara. Por projekti do të bëhet në rrugën e Arbërit. Kjo përkon me emrin tënd me qytetin, ke vënë shpaku apo themi këtë aty në ato troje ka qenë principata e Arbërit në vitet 1990, ndaj brenda territorit ton janë gjendur ullinj rreth 800 vjet. Pra që janë ullinj të mbjellur nga arbërorët. Edhe ne në shenjë simbolike mbollëm një ulli. Si shpeshikojmë te kjo pamje këtu në këtë video pra. Shikoj që je i shoqëruar atje është Ministra Balluku, nëse s'ka bëj? Ministra Balluku përfaqëson qeverinë. Dhe Ministra e Arsimit apo? Jo, Ministra Balluku. Ky është reparti pra që ju po merrni përsipër. Ky është kapanoni i madh i magazinimit, është rreth 1800 metra katror, do të jetë më i madh në Ballkan. Sa kilometra është nga Tirana? Është 7 kilometra. Vetëm 7 kilometra. Është 7 kilometra, është hyrja e rrugës Arbërit. Si quhet fshati ku do? Ferraj. Në Ferraj. Në Ferraj. Po kjo është në rrugën kryesore të Arbërit. Pra, këtu do kalosh për të shkuar në Dibër. Okej, shumë. Kështu që juve do t'ju bjerë dhe rruga, po themi më vonë kur tash. Pash edhe kreun e Komitetit Mysliman atje? Apo nga Trozë? Po ishte Miftiu atje, po? Miftiu, po. Shumë mirë, pa kur shikon këto godina të braktisura krejtësisht si është një vend jashtëzakonisht shumë i bukur. Të paktën ty në punë për diçka shumë të mirë dhe kjo është. Sidomos për këtë qendër është një vend jashtëzakonisht, është si më thon, si sigurisht është bërë me porosi. Është bërë me porosi. Shumë mirë, shumë mirë. Në fakt deri tani keni testuar pak a shumë se cilat janë profesionet e mundshme që ndoshta pritet që t'jenë aty. Ne nuk testojmë, ne po presim nga bizneset shqiptare të na thonë. Po pikërisht pra nga biznesi ka ardhur ndonjë informacion? Jo, ne jemi në fazën e ndërtimit. Ndërkohë që ata në fazën të studimit, ne jemi pastaj do të projektoni. Domethënë ne kemi goxha hapësira aty, që një pjesë do të restaurohet, një pjesë do të ndërtohet. Dhe sigurisht në fillim do jenë diku ke 55 klasa teorie dhe 66 klasat praktike. Sepse ata kanë nevojë për kapanone të mëdha për të kryer praktikën për aktivitetet e tyre të ndryshme. Kapanoni i magazinimit është jashtëzakonisht shumë i madh, do të grumbullojë rreth 4 deri në 5 milionë euro gjëra që njerëzit hedhin vetëm në Tiranë me llogari që kemi bërë, që ne s'kemi pasur mundësi dhe hapësirë për t'i marrë, po dhe për t'i riparuar. Nga këta individët që do të prodhojë shkolla, eksperiencën e tyre të parë, praktikën e parë do ta bëjnë në sendet që njerëzit dhurojnë dhe për të dërguar direkt në familjet nevojë. Ndërkohë që shikojmë dhe këto pamje, kam përshtypjen, nuk e di, në punën tënde Arbër, a ka patur skepticizëm, ka patur njerëz të cilët kanë thënë në rregull, mirë, gjë e bukur, po ndoshta mbase, nuk e di, po e them ashtu siç e mendoj, mbase parat nuk shkojnë aty ku duhet, mbasi mos ndoshta na mashtrojnë këta, nuk e di. Po flasim për qendra, jo për qendra, flasim përgjithësi për punën tënde. Ne nuk kemi pas probleme të tilla, se ne kemi zgjedhur një mënyrë që në fillimet e fundjavës dhe vazhdojmë të ndjekim të njëjtën praktik, që 90% njerëzve vinë me ne.
në një aktivitet pamirësie, por edhe në një kontribut për një banesë apo pra e shikojnë se si ku shkojnë 10% janë njerëzit që jetojnë jashtë, në mënyrë që ne tregohemi transparent me to, duke dërguar fotografi, duke komunikuar vetë me familjen nevojë. Pra mundohemi që këtë 10% që jeton jashtë, të jemi sa më transparent me to. Kurse në Shqipëri nuk kemi problem se i marrim me vete. Kështu që edhe gjithçka duket edhe kuptohet se ku shkojnë. Dhe ndërsa dua të përgjigjem dhe pyetjes parë, përgjigjes parë që erdhi në unë mendoj se është shumë e thjeshtë të bësh bamirësi, sepse bamirësia do të parë në një koncept më të gjerë veç asaj që po jap diçka. Bamirësia është të t'japësh një buzëqeshje. Bamirësia është dhe një të cilësh për njerëzit. Edhe ti thua dikujt një fjalë të mirë, apo ti thuash që si e vetëm, jeta kështu e ka, do kaloj, do bëhesh më i fortë. Prandaj mendoj se në Shqipëri këto vitet e fundit njerëzit janë bërë më social. Dhe shoqëria është bërë, ka një përmirësim të shoqërisë, sidomos kur bëhet fjalë për rastet nevojë. Janë më të gatshëm. Pra është bërë i mundur ai realiteti që po ne mund të ndryshojmë jetën kësaj, po dhe kësaj, po siç kemi bërë me çdo rast më përpara. Pra është kthyer në një praktik. Në praktikë një sfidë besoj. Sa vetë janë angazhuar tani tek fundjava, se kjo është një punë që ti nuk e bën dot vetëm, natyrisht kjo kuptohet. Po sa njerëz janë që kontribuojnë edhe me kohën e tyre. Po shkruaj ca video, me thënë drejtën, dhe edhe si prind ishte një familje në Delvin. E kemi publikuar para me 2 fëmijë që s'kishin babin, po kishin nënën që kishte problem. Dhe ishte shumë e vështirë për ta ndjekur atë video pa u përlotur. Të drejtën, si prind, domethënë nuk e di se si ja bën juve me këto dhimbje njerëzore që ne jemi bërë për të shkuar te psikologu, sepse ka luhatje të mëdha të emocioneve, edhe kjo gjë nuk i bën mirë shëndetit. Sepse futesh, merr një energji negative, pastaj kjo të kthehet në energji pozitive sepse ti tenton ta ndryshosh jetën. Ka 2 grupe njerëzish të cilët punojnë direkt dhe indirekt për fundjavën. Është një grup i madh i vullnetarëve që sot ka kapur numrin diku te 11.000 në gjithë Shqipërinë, dhe është një numër i donatorëve, që për mua janë njësoj si të vegjëlit, si të mëdhenj, është diku te 560.000 njerëz, të cilët janë përfshirë në aktivitetet e fundjavës. Gjysmë milioni. Po. Mjaftoshëm. Natyrisht se vetëm s'bëhet asgjë. Mirë, ishte gjithçka për këtë hapësirë dhe vërtet për të përshëndetur. Katalizator për të, sepse është në qendër të kësaj dhe ka për shumë njerëz bashkë, disa kanë mundësi, disa kanë para, disa kanë dëshirën edhe zemrën e fortë, por duhen që të gjitha për të bërë diçka. Arber, shumë suksese me qendrën e solidaritetit. Vetëm 7 kilometra larg Tiranës, zonë Zotrin, në Ferraj do të vi shumë shpejt një ditë një qendër ku do të mund të mësohet një zanat e të bëhet një jetë më e mirë për shkak të kësaj. Ne falenderojmë Armin për kohën sot dhe fundjavën ndryshe për gjithë aksionin e vet. Do të kthehemi shumë shpejt në Dita Jonë. Jonë do të jetë këtu me ne nga Kuvendi i Shqipërisë, flasim pak për çështjet e politikës, si ai shikon. Kthehemi edhe një herë, jemi në Dita Jonë në ekranin e A2 CNN. Mirë, në fakt është momenti për të folur për politikën dhe janë minutat e fundit të cilat ne i rezervojmë për të bërë këto analizat tona dhe sot nuk kemi vetëm, jemi me Gjonin, deputetin e Kuvendit të Shqipërisë, si themi mirëmëngjes. E kemi këtu dhe për të folur për të komentuar paksa edhe këtë situatë politike, vim nga një javë ku në qendër të vëmendjes ka qenë presidenti Meta, duam apo s'duam. Kjo është situata, apo jo, e di që ndoshta kjo është një pikë nxehtë për ty, sepse pamë dhe se si u shpreh edhe në parlament fjala që mbajte, është një bish politike, sipas te Ilir Meta. Mund na bësh një koment, çfarë do të thoje me këtë? Spari, unë mendoj që shqiptarët duhet fillojnë të shohin drejt ardhmes dhe jo drejt shkuarës. Sigurisht, po duhet të zgjidhim që këto problemet e tanishme. Ajo që doja unë të thoja në parlament është që ky është një krevat tresh, ku janë 3 palë të cilat rrotullohen me njëra tjetrën. Dhe është një fars teatrale, pra është një sken e mirë koordinuar dhe e mirë përgatitur dhe e mirë e përsëritur është tamam si aktorët që përsërisin bëj përsëritje, bëjnë prova generale dhe kjo është e disa ta shfaqe ku të 3 palët janë duke bërë një teatr alla kinez. A mund të thuash këto 3 palët cilat janë, se mos keq kuptohemi? 3 palët janë, dihet kush janë 3 palët e di gjithë Shqipëria. Rama, Berisha, Meta. PS, PD, LSI, as nuk ka asnjë lloj diskutimi.
është si puna të ta mbaroj. Është si një teatri i vjetër kinez, e ke parasysh që bëj me efekte speciale, me fishek zjarre, me barut, me shpërthime, me drita etj. Dhe këta duke bërë këtë teatr me fishek zjarre, gjithë populli i kthen syt nga këta. Dhe çfarë ndodh? Hiqet e gjithë vëmendja nga problemet reale. Rrugët me gropa, rritja ekonomike e vogël, kriminalitetin rritje, krimi organizuar shumë i fortë, korrupsioni në nivele alarmante, lidhjet e krimit me politikën në nivele alarmante në të gjithë rajonin, jo Evropë, po. Kështu që çfarë ndodh? Këta bëjnë teatr, zihen me njëri tjetrin, provokojnë kriza të njëpasnjëshme dhe populli heq vëmendjen nga problemet reale dhe i kthen nga këta. Asgjë për tenderin e Unazës, asgjë për tenderat e tjera. Prokuroria nuk po bën asnjë lloj ndjekje reale. Peshë të mëdhenj jo pas, peshë të vegjël nuk janë në burg. Kështu që është shumë e thjeshtë. Ajo që duhet ndodhi është njerëzit duhet fillojnë dhe të shkëputen nga ky teatr, të shkëpusin vëmendjen e tyre, mos i ndjekin më fare, të injorojnë. Dhe unë për këtë arsye edhe nuk votova Tenten, sepse nuk ndjeja që unë duhet bësha pal e këtij teatri dhe këtij krevati ku këta janë të tre bashkë. Unë në fakt interpretova mos votimin tuaj ndoshta duke patur parasysh dhe lidhjen tuaj me Jo, s'ka të bëj fare, jo, unë kapitullin tim me Ilir Metën e kam mbyllur në korrik të 2017-s, nuk s'ka të bëj fare. Biles shumë akuzuan, jo po do e tradhoj, jo po do votoj, jo po etj. Unë e tha shumë qartë parlament që unë nuk mund të marr pjesë në një votim që është një farsë, sepse juridikisht një rezolut në parlament nuk ka asnjë vlerë juridike. Nëse presidenti zyrtarisht do të kontestonte dhe do të sfidonte autoritetin dhe legitimitetin e parlamentit, unë e thash edhe gjatë fjalës time, atëherë ndryshon puna, patjetër që pastaj do ketë përshkallëzim të masave që duhet marrë parlamenti. Ju si grup parlamentar i opozitës parlamentare po e quaj këtu, e di që nuk jeni të gjithë në një parti apo të gjithë në një unison, megjithatë ka një solidaritet midis jush, atyre deputetëve që janë të Rudina Hajdari dhe të tjerë, dhe po kërkoni vazhdimisht që të realizohet reforma dhe ndryshimi i kodit zgjedhor në Shqipëri. Çfarë shikoni si të mundshme dhe të arritshme në këtë arenë, po e quajmë ku ka shumë lojtar të vjetër atje? Të falenderoj. Të falenderoj shumë për këtë pyetje. Në fakt, ajo që mua macaroi shumë Tenten është që kryeministri mori nga 35 minuta gati 1 orë diskurs. Ka 5 javë që herë vjen, herë nuk vjen. Kur vjen, hyn direkt në pishin, bën monologun e tij, çohet, merr dosin dhe ikën. Pra, nuk po e denjon fare. Ka një shpërfillje totale të ekzekutivit ndaj parlamentit dhe merret vetëm me fabulën e fishek zjarreve. Pra merret vetëm me opozitën rrugë. E keni vënë re? Çfarë ndodh tani? Unë gjatë gjithë kohës, edhe të gjithë ne edhe kolegët tanë të dy grupeve, po i bien vetëm ndryshimit sistemit. Jo vetëm kodi zgjedhor, por edhe ligji për partitë politike. Sepse ti mund të hapësh listat dhe të ndryshosh sistemin zgjedhor, pra nga proporcional rajonal ta bësh proporcional kombëtar, por prap tagri i përzgjedhjes së emrave në listat hapura i mbetet kryetarit. Ne kërkojmë që përmes propozimeve ligjore, në ligjin për partitë politike, i cili është një ligj skandaloz për momentin, të bëhet taksative me ligj që kryetari mos ketë më tagër në përzgjedhjen e deputetëve, ashtu siç është në çdo vend tjetër të Evropës. Të hapet gara demokratike brenda partive politike dhe ky proces të monitorohet nga jashtë. Pra nga një trup e jashtme, si për shembull KQZ-ja apo ndoshta një KQZ e dytë, sepse nuk ka më shans që ne të ecim përpara dhe të duam të futemi në Bashkimin Evropian, ku kryetari sillet si bayraktar. Ne vazhdojmë akoma me mendsinë otomane bayraktarike, ku bayraktari vendos me një laps se cilat emra do të jenë kandidat për deputet dhe kuptoj duke vendosur edhe renditjen, ai vendos pak a shumë se kush do të futet në parlament. Ne këtë mendsi duam të luftojmë. Sa do jenë gatshëm, tani Partia Socialiste duhet të tregoj që ka këllqe dhe e ka seriozisht të punë. Nëse Edi Rama donte t'i çonte për skrap ata të vjetrit dhe pretendon se është ende lojtar i aktualitetit politik, le ta tregoj. Ne në parlament na ka 38-39 firma i ka të unifikuara kur vjen puna tek sistemi. Atëherë pse nuk e bën? Por ignoron sistemin dhe kthehet gjithmonë tek teatri, kthehet gjithmonë tek krevati. Futet në krevat dhe mbulohen të tre bashkë. Problemi është se me reformën drejtësi, që duam s'duam do të ndodhë, me krijimin e spakut brenda aktiviti, avash ky çarçafi i krevatit do filloj të tërhiqet nga poshtë, nga këmbët, dhe këta do të zbulohen. Dhe unë jam i sigurt, e kam bindje që me insistimin e Shtetet Bashkuara, por edhe të Bashkimit Evropian,
reforma në drejtësi, pavarësisht skepticizmit, pavarësisht edhe disa problematikave që e kanë shoqëruar, sidomos gjatë vettingut, do të realizohet dhe SPAK-u do të ngrihet. Dhe këta kanë shumë frikë të gjithë nga SPAK-u dhe prandaj janë duke bërë edhe këtë lloj teatri. Prandaj dhe ne po i bijmë sistemit, sepse nëse ne prekim sistemin, ne kemi prishur komplet oligarkinë e këtyre baraktarëve politik. Në fakt është diskutuar shumë edhe në media fakti që presidenti Meta mund, nuk e dim sa mund të jetë e mundshme kjo dhe vërtet ligjërisht, të kërkojë dhe shkrirjen e parlamentit. Kjo u mor shkak edhe nga fakti që ka kërkuar kreu të kuvendit edhe listën të KQZ-s, po kërkojnë ndjes të deputetëve pra të parlamentit shqiptar, flitet për numrin 140 që nuk është i plotë dhe kjo mund të ishte ndoshta një piknisje përmbase për shkrirjen e parlamentit. E shikon të mundur për të luajtur sepse presidenti Meta ndoshta atje një më mirë se sa ne, vërtet të surprizon në të paktën së fundmi në masat që ka marrë, në hapat që ka hedhur. Unë nuk dua të merrem me surprizat e Ilir Metës, sepse i përmbajmë ligjit. Ligji është shumë i qartë. Kushtetuta është shumë e qartë. Parlamenti vërtet përbëhet nga 140 deputet dhe parlamenti përbëhet nga 140 deputet, se 140 deputet kanë filluar legjislaturën, por në të gjitha kushtetutat evropiane ekziston parimi i minimumit kushtetues. Pra që do të thotë, për sa kohë që një parlament ka minimumin prezent për aktivitetin dhe funksionin e tij kushtetues, atëherë parlamenti është legjitim. Parlamenti shqiptar do të ishte legjitim edhe pa prezencën tonë. Pra, edhe nëse asnjë deputet i opozitës nuk do të ishte futur dhe nuk do të kishte përmbushur vakancat e mandateve, parlamenti përsëri do të ishte legjitim. Parlamenti shqiptar ka nevojë për 71 deputet që të jetë legjitim. S'ka nevojë as për ne. Nëse presidenti bën shkarkimin e parlamentit, pra përmes një letre që nuk do të ketë ndonjë vlerë juridike apo kushtetuese, se kuptohet nuk kemi gjykatë kushtetuese. Këtu është një nga problemet më të mëdha. Atëherë presidenti do të ishte duke sfiduar autoritetin e parlamentit. Në atë moment kalojmë në një kapitull tjetër dhe në një kat tjetër të një loje shumë të fortë dhe një përplasje shumë të fortë politike. Sepse Shqipëria nuk është republikë presidenciale. Përkundrazi, Republika, me ndryshimet e 2008-s, ka bërë një president totalisht të pavlerë dhe të parëndësishëm. Është thjesht një noter. Biles, unë do t'isha për monarki parlamentare dhe nuk e kuptoj pse është kaq tabu ky debat, sepse më mirë të kishim princ Lekën me princesh Elian, se sa këto lloj presidentësh të cilët angazhohen në luftë të vazhdueshme me parlamentin. Shqipëria është republikë parlamentare dhe parlamentit në atë moment do i takoj që të marri përsipër fatet e kombit edhe përgjegjësitë. Kjo është një situatë ku nuk është më thjesht përplasje politike, real, por tani janë përplasje institucionale, presidenca përplasen parlamentin, qeveria përplaset me opozitën. Saroj ke pasën kohën e Bamir Topit, Patjetër, por asnjëherë kaq ngjeshur në ngjarje saç për shembull po presim tani sot është data 17, datën 30 ne duhet të dimë nëse do të ketë apo s'do të ketë zgjedhje, çfarë do të ndodhi. Ti mendon do të ketë apo s'do të ketë zgjedhje 3 qershor? Dgjoj, unë propozova para disa javësh që zgjedhjet mund edhe të shtyheshin për sa kohë që i shërbejnë ndryshimit të sistemit zgjedhor. Pra, nëse do kisha një dakordsi mes palëve, të gjitha palëve, që të ndryshojë sistemi zgjedhor dhe kodi elektoral, atëherë zgjedhjet mund të ishin shtyrë deri në tetor, se historia na tregon që sa herë që ka marrëveshje politike, ne e përdonojmë dhe e përdosim kushtetutin. Ky është një nga problemet kryesore në Shqipëri, që pavarësisht se ne kemi ligje, bëjmë çmos se si mos t'i zbatojmë ato përmes marrëveshjeve politike. Por, le ta pranonim edhe këtë skenar. Tani zgjedhjet nuk janë shtyrë. Zgjedhjet mund shtyhen me dekret të presidentit vetëm nëse ka dakordsi nga palët politike, prap, jo ligjërisht, vetëm duke marrë precedentet e të kaluarës. Unë mendoj që për shkak të precedentit rrezikshëm që do të jepte Shqipëria në rajon, zgjedhjet duhet bëhen, nuk do janë zgjedhjet më të mira të mundshme, se në fundit nuk kemi një përplasje kandidatësh apo alternativash. Po të shohësh, kemi në shumicën e rretheve edhe qyteteve në Shqipëri kemi një fushat monopartiake. Nuk shohim ndonjë alternativë të madhe se çfarë do të ndodhi në ato qytete, se si cilësia e jetës qytetarëve do të përmirësohet. Kështu që nuk janë më të mirat e mundshme. Po për shkak të precedentit që ti ul kokën përballë intimidimit dhe dhunës, zgjedhjet duhet bëhen dhe unë besoj që zgjedhjet do të bëhen. Ashtu si do të bëhen. Ti mendon që shfuqizimi që i bëri presidenti datës së zgjedhjeve e qetësoi apo e përkeqësoi krizën? Unë mendoj e përkeqësoi krizën, është e qartë, sepse presidenti është futur në një lojë përplasjeje me mazhorancën qeverisëse. Në fundit Edi Rama, i mirë i keq, me ato 100.000 këqijat e veta, është kryeministër i vendit. Për sa kohë që ai është kryeministër legjitim,
ka një shumicë dërmuese votash nga zgjedhjet e fundit, ka një mbështetje ose të paktën njohje zyrtare nga partnerët ndërkombëtar, unë nuk e kuptoj se përse duhet futemi në një përplasje politike, ndërkohë që ne ishim në një moment kyç për Shqipërinë. Hapja negociatave, cilat tani realisht mund të rrezikohen edhe për këtë vit, që do ishte një katastrofë e vërtet, dhe gjithashtu edhe ngritja e SPAK-ut. Kemi gjithashtu edhe presidenti duhet të caktojë edhe 3 emrat e gjykatës kushtetuese, kështu që jemi në momente kyçe politike të vendit. Pse pikërisht tani në këtë përplasje? Pse duam ta dimë aty? Sepse teatri dhe krevati funksionon në dëm të interesave të vendit dhe të agjendës euroatlantike të vendit. Në fundit ne jemi pozicionuar në një kamp euroatlantik. Mos ta harrojmë këtë. Ralde, fundit, në fjalën tënde në parlament ke je shprehur se grupe snajpersh po bëhen gati për të sulmuar qendrat e votimit. Po. Ajo që thashun, jo grupe snajpersh, ajo që thashun është që qarkullojnë informacione në rrethe politike dhe diplomatike dhe mediatike që ditën e zgjedhjeve mund të ketë atentate. Dhe unë presupozova, derisa presidenti thotë që do ketë përplasje civile, do thotë që do ketë dhunë. Përplasja civile nënkupton dhunë me humbje jete. Kjo do thotë që do ketë njerëz të armatosur, të cilët do të vrasin njerëz të tjerë të pa armatosur. Kjo nënkupton gjithashtu që njerëz, celula, guerrile të armatosura mund të angazhohen, e ka pranuar edhe Ministri i Brendshëm së fundmi me Sadiun, që ata kanë informacion për sa i përket organizimit disa grupeve kriminale, elementeve kriminale në vend, të cilët mund të duan të prishin mbarvajtjen e zgjedhjeve. Pra, kështu i bie që kandidatët për kryebashkiak dhe ata që po bëjnë fushat janë të rrezikuar, sepse e ka thënë presidenti, e pranon Ministri i Brendshëm, atëherë unë presupozoj që po ka grupe të armatosura, përfshirë edhe snajperat të cilët mund të angazhohen. Janë ende informacione po themi të pa sqaruara, të pa qarta që vinë këtu, po derisa artikulohen në këtë mënyrë edhe nga një deputet, po themi dhe natyrisht që qarkullojnë, ne këto mund t'i konfirmojmë. Për çfarë flasim? Flasim për grush shteti këtu? Nëse ti ke njerëz të armatosur, grupe snajperësh apo ku diun tani çitje ndaj kandidatëve në zgjedhjet vendore, natyrisht do të kishte edhe pasoja për organizatorët e ndalimit të zgjedhjeve që do të ishin, mendoj, imagjinoj mjaftash për se. Po flasim për një mentalitet dhe një mendësi otomaneske të kaluarës që ne na çon 100 vjet prapa. Po flasim për diçka që është e pa imagjinueshme për një vend antar të NATO-s dhe për një vend që i kërkon Gjermanisë, Francës dhe Hollandës të hap negociatat për të antarësuar në Bashkimin Evropian. E kuptoni? Po flasim për një vend ku deputeti kur merr mandatin sulmohet në shtëpi, ku intimidimet nuk kanë fund edhe në hapësirën publike, ku sharjet, shpifjet janë normalitet. Shko shpif në Francë apo në Angli apo në Gjermani në një media të caktuar, shef se si përballesh me gjykatat. Kështu që po flasim për një mendësi të shkuarës e cila do të gjejë përballjen e merituar. Dhe unë mendoj që përballja e merituar është ligji, rendi, forcat e policisë, forcat speciale dhe patjetër furia e dënimit të pamëshirshëm ndërkombëtar, sidomos nga Washingtoni. Ju keni për ta parë, nëse ka dhunë dhe është dhunë e mirë organizuar dhe e telekomanduar nga disa koka të caktuara për të shkatruar zgjedhjet e 30 qershorit, atëherë dënimi nga Washingtoni do jetë maksimal dhe shumë i frikshëm për këta lloj njerëzish. Edhe mbyllim me këtë citat nga deputeti Dita Jonë, me që ishte i mirë dhe i fortë. Ralf, faleminderit për kohën. Faleminderit edhe juve. Është kënaqësi që të kemi këtu në studio. Shumë faleminderit. Zotëri, zotërinj, kjo ishte gjithçka që kishim për ju sot këtu në Dita Jonë. Do të takohemi sërish nesër në orën 7 për një tjetër bisedë, për tjerë të ftuar, për tjera tema që do t'i ndajmë bashkë me juve në atë kohë. Mirë, ndërkohë vazhdojnë informacionet tona këtu në A2 CNN, mbas pak do të jetë Ditari dhe Alba Lishani, dhe siç ta blendi nesër jeni në orën 7 duke ju pritur këtu për të qenë shoqëria juaj në fillim dite. Mirupafshim. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Salej. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.